Gati. Pes. 4. 3. 2. 1. Shikus të ndëror, përshëndetje, urime viti i ri 2024, dhe që është thini që dita, kujtu që s'pëvja, u ardhë, suksese dhe mbarësi. Që tu në studio, vish Gjemilin Pisha, edhe Arditi Kranisti. Hecen. Hecen, hecen, po pidi më Pisha, ju këm pa dhe qërë, që ku i kanë lënë të, o? Ce pas sui të bëllit, ha? Më stani, sa di sa mirë di me punu. Ha, po mërë knashem vishën e ti, folja dhe me motrat, bihia, pas të kaq, 70 vjeqe, kamerman shtu kukun kresha, shqipja, kukun, aj me flok, për e që ka pas, benja. Benjar, benja, po. Po, na dio jo pak mare, gjatë të trash, sa bi bjen, pas të 9 vjeqe, që të që, me 7-8 euro i kry trijat, si thëm një moni vlavit. Gjemil, për vjeqë të bëco. Irda. Që pashë sy të balit, ku i kanë lënë, po, a? A kanë vjedhë, Gjo? Qështu? Kishin mordi qka, po, kanë ecë. Ja, së besoj që kanë vjedhë, po... Kanë lënë me s'kanë shkru në i sanë, to. Mirë pafshim Kosovën e Lirë. Që shysh fakon? A kanë lënë e mesaj profa? Mirë pafshim Kosovën e Lirë. O i Shqipni më stuj Marova, që që... O gurbet, gurbet i bardh, marka franga e dolar. Që që... O besim, që shke mujt me manzi jetën. I ke plos, qaqma, bolë. Ja, pasen njallë. A ta në gjohë, pisit i kipa. Astriti Niva ki shku në Prag, para me no. Veç me se bët madhe. Ku shku Astriti? Në Prag, në Qeki. Qeki? Po dhe? Ftyrën e kaj, pra atë vam. E dhe në dyshe, e kipa, gjithë të kohën të qishë. Valbushi ki shku në Poloni, para me no. Valbu? Mara kli, kur. A u lemru në ja? Jo, me qëfarti. Na fëtoj të liberalizimi. E kë, me kaval? Arbeni janë? Po. Arbeni mdo këtë ka shku në Dubaj, sa i ka mujtë edhe maherat me shku në Evropë, mdo këtë Dubaj. Po dhe se thejke diqka Dubaj janë e këni, kom një të bu më abet me këta, pëtën. Këtë njështë i defit këtë që më bëjke lalala, s'mas këna, s'mas bërë, këtë njështë i defit këtë. A i, pas në arruke? I sholas. Ku ashtë aj? A i po mdo këtë ki shku në Spanjë. Thash, ja Italija s'moj? A i sa e di ka shku në Spanjë. Nushtu e në Italijë, se mi sigurët. Se e pëtë e najsi. Valbushi, thanë Poloni. Valbushi, Poloni, aty, minial. Në Monako në e unë? Po. Monako, sigurisht. Po, pa shkojnë atë ka pështë. Qikat nëse si jam gabim Saron, da, në Macedoni, kërkun tjetër, të burri. A të e ka pas kur ka dash për për shku? Po, diçkas, që aty ka shkuja? Kjo qëtëra Majlinda? A kjo Majlinda? Po? Majlinda ka shku më doke në Belgjik, e ku ati kuan atje. Që që? Po, dhe aty e lirë. Kamermonat? Kamermonat? Lapa. Që bosin ku e kam, jasha. Ardit, se shkove ti? A për shënjere që s'na ka trastur. Ka i karploni? Nuk t'lojna, nuk t'lojna. E doni? E doni a në Francë? E qëto, ndrao, e doni ka shku në Francë. A nisaj a nisi me punu në për darës pasi dirigent. Edhe pja ti kom hek, e doni po du me knu që t'kongat o këto, jo tha, le, se, që, si e ti që, lirë e ma. Po, ta kanë bo bajat, valla, që? Seriozisht, ja, ta kanë bo bajat, s'pedin kë. Tash, une... Këmën shka të dush. Po, lës qështë. Që edhe me këto sene s'ka probleme, s'u bëm rakti se une... Tash, më do të gjeshë me i lojështë e bashkë ku pas pojnë internet. Që ma qëtove që pak se, diçka sa. O, Allah. E që përshdo Allah, bashkë nga me hi përgjysë, tash e nga kaj. Jo, bashkë përgjysë, 16-14. A jemi janë? E, mirë, super, farë në gjeshë. Jo, jo, mirë, mirë, jo, bëjë, buda Allah. Lema si javën tjetër, javën tjetër, më sani. Gjda javë e ki qështu. Dej të gujtë, sot? O, o, super. Javën tjetër për gujve dej qështu. Ja, ja, mirë, super, përmërsi. Mirë, knohë e ke Marokin. Cilën konë ki pas qef miklumë që s'lishin? Po mundohem ti majlotët, po nuk moj me i nol. Mirë ta pas kanë bo ata pisa që s'kanë gjo. Ja, ja, mirë ta kanë bo, si konë këtë është për këtë nuk si gjela i, o lëshë. Ja, ja, nuk si gjenë, gjithmonë konë pas qef me këtë konë këtë mirat bukra, po së mbleshin burë. Nuk kam mblesh. Sonë dhe kime këtë nuk prejnë atë? Po, he, konë mundë si tri herë mi postu kështu. Po, mërë, që si në Facebook, Instagram.
Profa, te omane ju tjerë këshëni, a? A di që të këmë dash pas shumë timë, si përshëndet, ba heqë ata? Mire kime. Jënë në përkësema i herë të fletë në rurë. A ko mundësi ma se ne me preqë ato në faqë? Heqë, nësë kanë asë telefonës ko gjojë në rurë, nuk të shojë. Shkreti, shumë përkëm që shumë përkëm që kanë me bua. Gjoqë, po që shumë përkëm që shumë përkëm. Me dekë pytke për njyra, di shka ne e këne që shumë ljusë të shumë, se unë i farë vakti këmë punua. Dinë unë e këmë këmë gërbet atëre. Po, po, so. Që më këmë shef atje, me kësi farë harën e sene vene. Më pytit të jamoni që shpërzijet e kjo. Kështë me të me ljë këto baterit. Se që menove, kam i rarë të punav atje? Ja, më harë. Ylberi nuk kom lidhje për besë. Ja, u martu ma të femnin që ka pas. U kushu. Po, në Gjermani. Pas ka kalzu. E vaj shati u botë. Po, po, jo. Po, mirë Gjermania, o, zëtë. O, Volkswagen ka ajo, breshka si. Breshka? Plak, të aman. Plak. Gjatë, Ylberi që ka dosh, të aman e ta. Shuj se pështon. Hanse ka pas, e ka emnin e. Hanse. Po. A një mërë gjithë. Tamo për Ylberi, me mistesja, vaj. Se mirë, bol, që s'ken du të mi zvogrua, me vodi shka milion shtu. Ja, le, shtu mirë, shtu asbjët nga. Mërë se ljash. E mushim nga këtu, mështë. Mi të folë pali dhe se edhe shikus janë të nga këshyrë, se ka dhe ataj një, në Gjermani. Po thu? Një, lenë mësë këllë këshyrë, thotë më rakika, po, a erdhe, a pat të lovik a erdhe? Jo, kërkur s'ke, veç, bilo që dita, bilet më shë, a e dila që ka mu Qka do të bojnë apë një vërë? Ka tjera kërët më, se më simi të folë palida, kënë kamion? Po, po, kesh atje, shtu i po, kejtë bëti të shë. Rejbo, kesh fillim atje, kërët pa erba, i kontrolova kamerën, instrumente, cenët, po gëzova që këme po shpicën vetë. E, ta shë ratojnë në dovërarin, na. Se ti, a ki dukojnë e qilësave? Dukojnë e qilësave, e që ato dush tash pa tjetër me më regullu. Qështë të thush? Edhe, jo, qështë na ki munu 2 ore gjysë, 3 ore me kënesh, o kem, 1 orë. Shkort, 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 Misafirit në vorë, a ka mund si edhe unë e mu pyta ty pa kush vjen misafirë sene? Jo, ma që ki qef, ti vendas vla, ti vishen thu që ta aki. Ja, no, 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 ti vendas, a ma edhe unë e pak, adin kështu, se s'na kilonë, adin. Baj ato pja ty, aty, aty n'a kilonë, pëse mës me ik njerës, muzikonë. Se si ke ti? Fa, unë e duhet si gjeni, unë e ty duhet. A ta se kanë dash dhe me ka. Edhe e disha që masën e me ty kur trenje dhe fitan, e bandë, sens. A tje e këmë provu gërbetin. Që këthehen, shapi bojë ma të ne? Kush këthehet? S'këthehen ata që përë. Nëse këthehen, ja ebim ka një pozitë që ati shumë. Të omoni të ekim gjysën e instrumenteve. Ja shesim vilë. Ati me kaval, ati në gjysën, ja prejmë. Aj profa që është me shtoga, ati në jabilim një... Me të kalzu drejt gjysën për të një, këm pas vezvese, po s'kisha që shpi thonë, haj shkoni. Po s'ki pas faj. Edhe në Ajajajajajaj, mirë Gjemil, që ku së të ndëruar, pra pison të kemi Gjemil Gjini dhe Besindina Show. Qetësira, ti ma edukat është, ma pak vetë, se në krejtë botën, aja po është, Kleptoni kështë bëjë koncert, vish një gru, ato e lady në balkoni, vish një gru, publik, leoqk, fjesht, kena mu knaqë. Edhe na knaqëmi. Kena mu knaqë. Ta shpeti flakrojme dhe këta të klanit. Po thua? O, për thëmë që ata e nikë, vishën e ti kina nëjtë. Si të shpi unë që... Hap pas hap, ja? Si të shpi unë që rrëshin, këti ka këtë klas a njoni që rrëke. Super. Ta përdi, ti që ashtu pëndokësh, edhe unë e ti të klani. Ja, unë e kom nëjtë për arsit. Nese, okej. Po, që ashtu bimini të qyshë. A një, janë njësim, se nësafirë uartë. Ajë, shku, ma kërë më sa Që, kështë, i rëna për shmonit. Së rëndë? Kjo, ku akon këtu, kjo, ardhë shpete, para. Pima që që kena bo, kështë gjomar të ju prejt juve. Se na metëm pa punë pa ju. Unë qëtu kja është ma që të një. Po dhe për dip. A jenë ima ata qërtë? Të mënë. Jo, më kajtë në për Gjemonia, Zvistra. Kështë është kë? He, he, shako këtë dëpsu të, o? Kështë e kalu? Parlevu, që shpëmdojnë, falimdej shumë, shka u bo? Mirë ju? Mirë. A bo të sëfa në Francë? A po në, vësi dirigentën s'kele? Po, po. A po, a, shka u bo që këtheve? Thash ma mirë. Ma mirë, ani, mirë. Mërzit për ty, për këtë. Ate, se mirë shtë jekon gjatë. Ate, ate, bravo. Shumë besëm. Venë i onë marrë la, urna, do mirë. Mirë, mirë, falimdej shumë që edhe që të pak. Ashtë, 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 ashtë. Po, po, që aty, a manë manë vendë në ku ki pasë? Po, që e kutë njërësit është pëshijesh. O, Ljoqka, dhe ti, a, edhe ti Mika, ha? A di qëfar jarëni, e kina pasë? Po, i ke palajmru. Ku ke, në qëfar vendë, Mike? Dubaj. Po, ma, a bone, Sofa? A po, a ke me eskorta vetëm? Ve. Shqiptarë, krejtë aeroplari? Ja. Esë, balako, hajtë edhe ti, klarinet. Që më shë ku kënë bo punë të orë, ta që jenë konë jashtë? Oho!
Faleminderit. Çe. Valbosh? Na fal se kisha fakt. Han Poloni, mirë është. Ha u kry. A punën e Santri Çekis? Shoh bosh asha. A vetët koncertat na vit. Iket pa kallzu, erdhat pa kallzu. Shko me kaq bëf ashtu. Yes, nuk është ashtu. I pas ka hek. S'është ashtu, a? Telat armaturës ndodhen gitarat i atë jashtë fare. Po hekrit. A po, a? Që kjo, i pas ka prejtë flokë krejtë kjo. Në aeroportu po. Urna, të... Urna? A, s'ka me Kosovë, që, për që. Unë në Turqi kesh, po. Në Turqi? Anë janë lërpurin e sa, hajtë se datë dhe ti, hajtë se bizbusim zemër, në merë miksetën. Pa. Se ju vizë. Vizë Gjemili najtë, ja? Gjemil shpion. Gjall besnikun e qfarë? Ti qfarë besnikit i shpion? Kush më shpion? Hajde. E, mi se keni armër, e, mi se armër. Es. A di sa kena full për juve, e? Hajde, Gjemil, hajde. Hajde, kanë po. Qfarë qafni? E, besim, e ta bu një pyte që tash? Urna. E tash marveshën që e bonë me këta shpia, bojnë me gradim? Cilin marveshje? Që ato dhe unë e ti? Shka të bonë shumica dhe ti, ti përri këtu vetëm si shpiona? Hajde. Thire është aty, taksin e kush atje në regji që e njërë. Në ka shku jeta me shpijuna. A këta e mërë se gjina. Ha dhe me e, oj qyqe. Dë mujtë e parë që së rogë, fa. Pa parë o ma mirë. Desat ja mërë një dorë njërë, se një trullam. Hajde, Gjemil, hajde. Shpion. Shpion. Gjatë e në kënë shpijuna. A ku ka këthu dhe tja? Kitra vogël. Kitra vogëllën e ditë e ke gjuhën, Luxemburg standardi, nëllë t'i kom do shokë. Kom e shku në Zvicër, kom shokë, ku i ki shokët? A këtë ogja, Zenel? Në kanatë, si shkonë në bashkët ditë atë, a? Ogjën e kake, vla vjam, kanatë, s'ju ka lërë mu. Jo me ishkon cilë në për Bahnhofa, e që shi thojnë, jo ma në kanatë, si thojnë Bahnhof, në underground. Komët kemi mi dzikilu, sonë të gjithë njëtën, mas emisionit, që do miru i dratën e punës. Gjithë natën, me pendel. A t'ja nisi që t'ashtë? Ja, ti jo, ti jasi. A u këthynë dhe shikust? Kajtë jashtë një punë, me shikust e për kajtë. Oxygen Live. Falimderit shumë, bendi, regjia, kamermanat. U mundu mi bo një loj, e cila shpresojmë që... A me ndodhë, a me s'pëndodhë, shumë realitet, shë pëthuni? Ja, nuk ndodhë. Jo, ishala, jo, ishala, s'ka me tokën tonë. Medale me shëtit po, mi pa po, besa dhe da dhe me najtë me punu s'ka lidhe, me në pru kultur të punës edhe prej atjejt këtu, edhe që këtu ju që s'ka, ju që ka shumë punë në Kosovë, po ka demela shumë, me punëtore e gjonë vetën. Interrex, falimderit shumë që edhe Interrex, ju këthi më shtetit për Evropës, krejtë ju këthi, Interrex, ekstra mirë, ekstra lirë, këj brendi madh i marketeve, në për Kosovën tonë, nëse do mundi ekstra si mështëri me gjithë malë, sa të dush, me qmimit lira në Interrex. Faleminderit shumë. Gëzuar, jo thashe edhe në fillim, pra gëzuar, dashëri, fat, mi dashtë tokën tonë, vendin tonë, shëshnin tonë, familin tonë, me punu se s'ka si Kosova. Edhe pak nga vjen në safiri i cili e cila, kam nga s'jel një përvoj shumë të bukur, inspiruse, frimzuse, jeton dhe vepron në Zvicër, shqiptare e jona, e Prishtines, por Kosove nuk ka haron kur, e gjatë bisedes kemi me diskutu edhe për kontributin e saj në Zvicër dhe në Kosovë. Ndërsa e kam qitu, ku ma pasken Leon, ha, se s'mujta mi majtë në mandë gjithë ato, Mësafirja që nga vjen, e vështë ja lezoj disa nga të arritërat. Ka kryer fakultetin e mjekësis në Prishtin. Pastaj, fakultetin e shkencëve matematika natyrore në Universitetin e Cyrihit. Master e mikrobiologjis. Tre, fakultetin e mjekësis Universiteti Cyrihut. Ekstra. Doktoratur, biologi me mikrobiologi molekulare. Katër, specializim mikrobiologi, kimi, biokimi, klinike, imunologi, hematologi, diagnostik, molekulare. 5. Fakultetin ekonomik, Zürich,
EMBA, EMBA, pastaj është CEO dhe drejtoresh mjekësore, pastaj bashkëpronare, laborator Cyri dhe Bazelka, Cutter Walking filiala, ma vona spjegon, në Cyri dhe Bazel, bashkëpronare, kryetare e bordit të drejtorëve në 7 ordinanca Cyri dhe Bazel, në dy nga to është edhe CEO, shef, chief executive officer. Këtu në Kosovë desin njerëzit pi lezetit ku t'ja shruin vetit CEO. E kjo veç në dy vena këtu e në dy vetën e plët. Për pak qasë na vjen e s'ken, besa son të mësafir, le që është interesant mësafir për shikusin, so është interesant për ne. Pse? Qitu 99% tutëm fort për analizave të gjokit e kena mi vetë arben, kena mu knasht të i bo pytje. E pse lujti kja, e pse ndale leritrocitet, e pse leukocitet, e pse bazofilet, kena mu knasht. Vjen s'ken Fatime Berisha Imeri. Hajde Fatime. Shqiptare e jona nga Zvica. Fatime, mirë se jepë. Pesim, përshëndetje dhe respekt edhe për stafin. Jo, përshëndet, kukuj, në katot e se doktoresh, dhe me kukush ka da bërë. Fatime, falimderit që në bashkan gjitë sonte, urime vitiri. Faliminderit, gjithashtu dhe juve, fat, suksese, shëndet, lumëturi. Faliminderit vitin e ri në Prishtinë, prita. Qush ka lutë? Shumë mirë. Si gjithmonë. Apo më rëzitim, ku për vjetë i përthojmë u plakëm për ka i vjetë. Po në madhe, delë këtë delë. Unë e shohë gjithmonë anën pozitive, ide, projekte, realizime për tardmen, kështu që gjdo vjetë i ri, si edhe dhe diqka tre dhe të mirë për tardmen. Fatimë unë i lezova, po është gjithë këto, sa vetë jeni, a vetëm. Vetëm, një. Pa. Sonte kemi mundu me shfridzu për me i frëmzu, qikat edhe djemët e Kosovës. Me gjithë të shkollime dhe gjithë këtë punë. Fakultetin e mjekësis në Prishtinë. E këtë kryne. Po, kam studiu në Prishtinë dhe tani e kam përvjetorin, sot e kam përvjetorin e diplomimit në Fakultetin e mjekësis në Prishtinë, para shumë e shumë viteve, me notën mesatare 9.1. Ka pas shumë studentë të mirë në atë kohë në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Mjekësisë, shumica kolegëve janë këtu në Kosovë dhe janë shumë mjekë të mirë. Pse ike? Të quajmë ikje? Atë kohë ka qenë shumë vështirë të vazhdosh studimet, për arsye se ishte një kohë kur mbyll fakulteti, dhe në atë kohë vendosa që të shkoj në Zvicër, në mënyrë që të vazhdoj atje, dhe më thonë të punsom dhe të vazhdoj të studioj. Qëllimi im kur nuk ka qenë vetëm të shkoj të punoj, mirë po të vazhdoj karjerën time akademike në Zvicër. Pastaj, vazhdove me, se kom të fakulteti shkencën e matematika në terore. Po, aja është në Cyri, është në fakulteti biologjisë, drejtimi mikrobiologjisë. Unë jam mikrobiologe diplomuar në atë ku është shujt kështu, tash me trejnë është master e mikrobiologjisë. Në Cyri, në Cyri. A vreshe dalim, a pa dalim shkollimi i Kosovës me Zvicër? Nuk ka dalim, dhe më thënë ata që mësojnë, mësojnë edhe në Kosovë, edhe në Zvicër, edhe gjithkund. Literatura është ma pasur në Zvicër, atë na. Tash, për flasë në atë ku, se tash interneti, dhe më thënë ka qasë se cili student për cili do të se botës në literaturat ma të famë shpët botës. Po atyre? Do shta për literatur ka qenë më e letë në Cyri, për arsye se në Prishtinë shumicën e librave ose të lanëve, për shembol i kemi marë fotokopje nga njëri tjetëri, atje ke pas libra, dhe më thënë, ajo mundësi ka egzistu edhe gjdo libre ke pas. Që shugjet atje Zvicër, ka prit dikosha e shku vetëm? Unë në fillim kam shku vetë, dhe qëllimi im ka qenë, si që e theksova dhe më herët, të punoj edhe pastaj të vazhdoj me studime. A ki ditë që kime pas sukses? A në ishë ështu në vetë vete? Kur nuk kam të shu që nuk do të kemë sukses. A i ka qenë a i vetë besimi shumë i madhë, cilin ma ka dhënë edhe prindrit e mi, për cilin do të flasim e vonë, mirë po asë njëherë nuk kam pas dyshim që do të ketë ndo një alternativ tjetër për vetë suksesit. Fatime për drejtona, apo se kështë do të thonë doktoresh, po dyja tjenë mirë, shka punove në fillim? Ka qenë një shtëpi për persona me aftësit kufizuara. Aty nuk kam punu si mjeke faktikisht, kam punu si motër medicinale. Dhe pas taj, pas 2 vjetë e gjysë, më kam fillu të studiaj në Universitetin e Zyrit. Më thonë 2 vjetë e gjysë nuk ki studiu, veç ki punu. Kam punu, po.
suksesin të opas gjithmonë në realizime si për jo në ondër. Nuk kam dishu që nuk do të kem sukses. Edhe gjuhën e mësove me njëherë. Po, e kam su shumë shpejt, e kam su gjermanisht, nuk kur kam shku, nuk kam ditë gjermanisht, dhe në Zvicër janë dy gjermanishte, gjermanishtja zyrtare, dhe gjermanishtja Zvicërës, të cilat ka ndalim të matë. Po, shumë. Te kemi su dyja. Aty kam pasur fatin që të punoj aty dhe të komunikoj me njerëz, kështu që njëkohësisht i kam su në mënyrë paralele edhe gjermanishtën e shkrume, zyrtare, edhe gjermanishtën e Zvicërës. Ok, pas fakultetit, e kryve fakultetet atje dhe janë njëse punës. Po, pasi që kam, dhe me dhe një kom përfundu studimet në Cyre, kam fillu të punoj si asistente shkencore në Institutin për Mikrobiologi Mjekësore të Universitetit të Cyriut. Aty edhe kam bërë pasaj temën e doktoraturës në kuadrë të fakultetit mjekësis. Pas dy vite, me dhe e kam përfundu doktoraturën. A vishën Kosovë ndërko? Ka marrë në atë ko jo sa tash, për arsye se ka qenë shumë më vështirë, ka pas fluturime shumë më rallë, pasaj edhe puna, nuk kam pas pushim, më thënë 4 javë pushim në vetë është ko shumë e shkurt. Ndërka që tash është pak më ndryshe, mund të amenagjoj më ndryshe, kohën vi shumë më shpesh. Oke, do më thonë, tash sot je i lezum gjitha ato titë, gjitha ato punë, gjitha ato biznese që quhen, sot keni laborator tjuaj, në po? Po, një jam bashkëpronare, po. Bashkëpronare, që quhet laboratori? LG1. LG1. A vinë shqiptarë atë më kontrolu? Ka, shumë shqiptarë. Se pësmarë shqiptarë të shqiptarëja. Se pësmarë shqiptarë të Cyrit ose kajtë Zvicërës. Aja është, laboratori është ashtu i organizumë në Zvicër që në të vërtet mjekët i dërgojnë për mosrat, mosrat e pacientve. Dhe më thënë, pacient i shkon të mjeku, dërka është mjeku merë gjakun, mosrat e gjakun dhe i dërgojnë laborator. Po, si në që shtoj bësh ala Austri? Mjeku e qërë atje. Mi, po ne kemi edhe dy filiala, në të vërtet dy janë në Cyre dhe dy në Bazel, ku njerëzit mund të shkojnë drejt për drejt aty, walk-in edhe drop-in quhet në Bazel, ku njerëzit ose klientët mund të shkojnë drejt për drejt, t'ju marim gjakun dhe t'ju bëjmë analizat. Në më thonë që ka që i lezovo në 4 valë kinë që wow, walk-in, se të ngjit ne kisha të të. Më thonë, krejt, sa loj analiza kryet të ju? Ne ofrojmë për afërsisht 900 lojet ndryshme të analizave nga të gjitha... Analizat gjakut. Nga të gjitha lëmite mjekësis, analizat gjakut, analizat mosrave të ndryshme, dhe me thonë janë kimi klinike, mikrobiologi, analiza imunologike, analiza genetike, analiza hematologike, dhe me thonë të ndryshme. Kjo klinike, shka përfshin? Kimia klinike faktikisht shumë analizat zakonshme, për shembol elektroletet, natriumi, kaliumi, feritina, hekuri, metalet të ndryshme, pastaj medikamentet të ndryshme në gjak, enzimet të ndryshme, proteinat, drogën për shembol, edhe ajo... A delë droga në gjak? Edhe në urin edhe në gjak, po. Këtu s'pjo, po ne kanë mirë pra laboratorët, po bëhe kore... Se prej kem natë samë, vishë përbëj ka pak shtu, po mundon e me bo humor. Një pacient, qka i sugjeron një pacienti kur vjen me bo analizat gjakët, qka du të me bo pasqyra gjakët, që thojnë? Po, pasqyra gjakët në të vërtet është analiza ma e shpesht. Ma e shpesht, a kalëzën pjatë sa në që se më rëndësi është për ne, se pop lejon hek për këtë punë. Spare du të theksoj rolin e laboratorit. Sot, 60-70% të diagnozave në mjekësi i përcakton laboratori. 60-70% përcakton në laborator? Po. Në më thonë analizat e gjakut... Mendimin e vjerave të cilat i merë pacienti ose mjeku nga laboratori, mendimin e tyre e cakton diagnozën. Në më thonë është një numër shumë i madhë. Sot nuk mund të meret me mend që të punohet pa laborator ose pa vlerat laboratorit. Shumë rallë ndodhë që shkon të mjeku dhe bile nuk e më pasqyrën e gjakut. Edhe nëse ke një simptom që nuk ka të bëj, për shembol, drejt për drejt, me diçka që mjeku dishon, prap se prap e bëm pasqyrën e gjakut. Në ashtonë e son të bëj edhe pytje shumë palidhe ose të thjesht, apo s'jën palidhe se në Kosovë dhe thonë pëllot mjekve që i kom shokë, thonë njerëzit kanë halë, nësë që ditë kur pacienti pytë sa në palidhje, se ka halë, dhe të thonë për qafë e qatë murë, se shnoshë shkoje për qafë i filë. Se tu të blakështu, shka hek një shoqe Ilirjana Osmani është mikrobiologe, pimeje, dhej, sa, më ka bindë me abjak se shumë tutna. E thash mushim ka daldole me ju hek, thash stutna mo. Mushim ka daldole me ju hek njërzve frikin. Gjaku të regon
pasyra gjakut. Po, pasyra. Domethënë, është pasyra gjakut që ne e llogaritim eritrocitet, hemoglobina, leukocitet, trombocitet. Domethënë, e para është hemoglobina. Po. Hemoglobina është në të vërtetë një molekulë që është shumë e rëndësishme në eritrocite, që është e zvogluar në rast kur një person ka anemi ose një pacient ka anemi. Hemoglobina është kjo që merr oksigjenin dhe futet në gjak. Oksigjeni e transporton nëpër indë dhe pastaj e bart dioksidin e karbonit në mënyrë që nëpërmes mushrimit pastaj të eksplodojë. E kom lexuar dikon për shembull monoksidi i karbonit 200 herë më shpejt pehike në gjak sesa oksigjeni. Se hemoglobina pidoj ke monoksidin, për shkak të ndodh njerëz të kujdes. Ka afinitet më të madhe, më thon më shpejt lidhet monoksidi i karbonit për hemoglobinë sesa që lidhet oksigjeni, për këtë arsye dhe ndodhen elmimet me monoksid karbonit. Sepse ja koma njerit, ai pëlqen monoksidi sa dallon. Hemoglobina në të vërtet, hemoglobina lidhet dhe kështu që nuk mundet me transportu. Kujdes për kufatim, se kur do bëhet për garazh apo rrin njerëzit vetura se sa dallon ti. Që o ka t'jen me monoksidi karbonit, që si porosi mushë me thonë, se s'dim, jemi popull që s'dim të sanë, pra ndaj edhe ti sonte me naspiru. Kur duhet më bo vezvese, në pasqyrë gjakot, kur duhet më bo vezvese, pacienti ose doktori kur e sugjeron për një hulumtim matutjeshëm, kur janë eritrocitet shumë lartë, leukocitet, në qëfar vlera? Tani do të filloj për hemoglobinës. Bravo! Munët me ndodhë që hemoglobina me qenë me pas vlerë normale. Mirë po, eritrocitet tjenë të rritona. Ruzat e kuqe. Ruzat e kuqe të gjaku tjenë të rritona. Mandej, nëse ke marë ndo një herë me siguri ndo një letër, dhe me thonë rezultat, e shë ato që janë disa indice që quen të eritrocitet, të hemoglobinës edhe të eritrociteve, MCV, dhe me thonë është vëllimi i eritrociteve, koncentrimi hemoglobinës në eritrocite, nëse ato janë zvogluhme, tash syri i mjekut laboratorit e vren atë, dhe me thonë mund dohë që hemoglobina me qenë normale, eritrocitet me qenë të rrituna, dhe këto vlera tjera tjenë zvogluhme, atër për mu është alarmi që edhe pse është hemoglobina normale në gjak, dishka nuk është në regull me këtë pacient dhe du t'i sensibilizojnë do shta pak njerëzit se unë kam shumë raste dhe pacient me emra shqiptar të Kosovës që kjo dhe me thënë është në të vërtet suspekte ose e dyshimt për talasemi. Talasemi ne e kemi mësu në fakultet si dishka që paracitet në vendet mediterane dhe me thënë është që regullimi strukturës të hemoglobinës mirë po egziston edhe të këne. Kur është hemoglobina zvogluhme, ajo është shumë e qartë. Dhe më thënë, hemoglobina e ullur, do të thotë që një person ka anemi. Mirë po tash në basë atyre indiceve që i përmenda më herët, koncentrimi e hemoglobines edhe vëllimi ose madhësia e eritrociteve mundet me qenë normale. Edhe kjo është një dukuri që unë shumë shpesh e shohë të të moshuarit, për shembol, tani nuk e din a është për shkak të mungesës të hekurit, apo të vitaminës B12, apo dishka tjetër. Dhe sidomos të moshuarit është shumë interes karakteristike që këto vlera tjera janë normale, sepse është munges e kombinume e hekurit edhe vitaminës B12, dhe unë do t'ju kisha sugjeru të gjithve që nëse e masin, dhe më thënë, hekurin në gjak, ta bëjnë edhe matjen e vitaminës B12. Për arsye se nëse ekziston munges e hekurit në gjak, eritrocitet janë matë vokla. Ato shihen, mirë po, vitamina B12 shkakton rritje të vëllimit të eritrociteve. Dhe në rezultat e shë vetëm vlerë normale, dhe më thënë është e rritur edhe e lartë, mesatarja del normal, mirë po është mungese kombinume. Dhe më thënë kombinimi shkanë. Me njëherë, nëse është kjo poshtë edhe B12 në du të mi bo me njëherë, për mi krasu, a thatë? Nëse ekziston anemi, nëse dikush ka anemi, hemoglobinën e ullet, mirë po, vlerat tjera të eritrociteve janë normale, unë do të kisha sugjeru që ta ban edhe vlerën hekurin dhe jo hekurin, mirë po feritinën, sepse shohë edhe këtë dukuri që shumë njerëz e masin vetëm hekurin, hekurin është diçka shumë momentale që nuk ka të bëj me rezervat ose me pasqyrimin e rezervave të hekurit në gjak, por është një protein tjetër është feritina dhe pasaj vitamina B12. Oke, e në dëgjut, doktor Eshev, lëviz, hekuri, duhet më bo edhe B12, e dëgjum. Jo, unë përmënonami përsërit, po mas ma dëgjeni përsërit jenë time, po shka tha doktor Eshev, asë dhëtë muj me gabuto e citu. Nëse donë të shesh, të shosh, a ke munges të hekurit, nuk e matë hekurin si hekur në gjak, mirë po feritinën. Sepse feritina është në të vërtet ajo që
e konzervon ose ka shumë molekula të hekurit. Ndërka që hekuri është vetëm momentalisht nëse merë dishka që ka hekur ose han dishka që ka hekur, atër hekuri aktualisht do tjetë normal, mirë për në të vërtetë rezervat e hekurit janë shumë tolta. E kjo është feritina, ajo që pasyron me të vërtetë e ilustron vlerën e hekurit, që është i disponushëm në, për organizmin tonë. Sa bukur analizë thellë përbojmë, apo lodhim? As pak. Leukocitet, dëgjojmë shpesh njerëz që thonë, më këshin rrit leukocitet. Kur duhet me reagu? Leukocitet rriten tek infekcionet, nëse dikush ka infekcion bakterial, ose edhe infekcion me ndonjë virus, me rrall, mund të rriten pastaj te leukemitë ndryshme, është të më thënë hapi i parë që e merë në diagnostifikimin në një leukemie, është në të vërtet leukocitet. Mirë po, vlera e leukociteve të një infekcion edhe të një leukemi nuk është njëjtë, dalojnë shumë. Dhe është shumë ndoshta interesante ose ndoshta informative për publikun ta dinë se leukocitet mund tjetë rritura të duhangjit. Dhe më thënë, një person i cili pin duhan, nuk ka kurfar simptomi, nuk ka kurfar infekcioni, mirë po i ka të rritu në leukocitet. Edhe për këto ka ilaqe? Jo, nëse pin duhan... Jo, jo, për mënoj për ulljen, për gjithshka. Po, tani... Më rëndësia mi zonë me kohë. Po, tani varet prej leukociteve, ato janë edhe populacionet e leukociteve që përmendëm herët. Ruzat e bardha. Po, ato janë pasaj bazofilet, eozinofilet e tjera. Po. Në bas tyne, parafërsisht, mund është me ditë a është ndonjë infekcion bakterial apo viral. Mirë, po kjo nuk mjafton. Sidomos të limfocitet, në mikroskop, nëse i shikon limfocitet, është një infekcion nga një virus, Epstein-Barr virusi, ku është shumë tipike, karakteristike pamja e limfociteve në mikroskop. Pa, pa, pa. Në më thënë, në përmes të asaj, vetëm e ke dyshimin, dhe pasaj e bën testin serologjik, dhe e përcakton diagnozën. Fatime, eozinofilet, bazofilet, limfocitet janë këtë pjesë e... Leukociteve, dhe më thënë, leukocitet janë si familje, dhe këto janë nën familje e tyre. Nëse rriten eozinofilet... E keni, po, shikus të ndërra, e keni në për këto listat kërë i merë një, eozinofile. Nëse rriten ato, të regojnë një infekcion të një lojt tjetër, apo? Eozinofilet janë, faktikisht, të regojnë infekcion me parazit, vetëm infekcione parazitare, edhe mund tjetë rrituna kur një person ka alergji. Naturose mund tjetë eozinofilet të rrituna mirë, po jo pak për mbi vlerën. Po dojnë mu dhëtë refishua në e stana, po? Shumë atë e për ku. Oke, e kemi të gjurë shpesh edhe CRP. Po. CRP-n, a matë e CRP-n, kreatin protein, që shështë aja? Po, CRP-ja është protein e cila në të vërtet është analizë në shtes e cila bërtë, kur një person i ka leukocitet e rrituna, edhe ka temperatur të lartë, dhe më thonë ka klinik, ka shenja, simptome, që ka infekcion. Atër bëhet edhe CRP-ja është proteine cila rritet në gjak kur një person ka infekcion. Tani, si e dalon a është infekcioni viral apo bakterial? Nëse një person ka CRP-në 200 ose 300, të zonë, atër është shumë e sigur që ka infekcion bakterial. Ndërka që diri në 100 vlera CRP-s, nuk është e sigur nëse... Te gripi, për shembol, ke 50-60 është vlera CRP-s, mirë për nuk rritë të dirin 200 apo 300. Apo i tërmë në aspegu popullor që virusal dhe bakterial, ku o dalimi këtune? Këto janë mikroorganizma, të vërtit. Cilë janë më të rëzikshëm? Varet. Okej. Varet, dhe më thonë, viral, ka qenë COVID-i, ka qenë virus. Okej. Dhe ka është bakterjet, dhe më thonë edhe në bas të filogenetikës, në bas të strukturës që lizës, dalojnë. Bakterjet kanë tjetër struktur genetike, ndërka që viruset kanë tjetër struktur genetike. Fatime, në saherë një vit i preferoni ju, ose në Zvicër, saherë një vit preferohet më bo një analizë e gjakut për së cilin njëri? Është shumë individuale. Është një individuale. Po përmendet njëherë në vit, njëherë në 6 muaj? Tani, varet krejt, ne kemi për shembull klient që vinë çdo 3 muaj i bajnë analizat. Po. Nëse ke diçka që është patologjike, që do të apërcjellë zgjendjen, atëherë
duhet të shkosh edhe ndoshta edhe çdo 2-3 muaj. Mirë, por nëse është krejt normale, unë do të kisha preferuar 1-2 herë në vit. 1-2 herë në vit. Domethënë nër 3 muaj s'ka nevojë, nëse ndihesh mirë. Nuk ka nevojë, nëse krejt normal, nëse nuk ke kurfar simptome, nëse ndihesh shëndosh, okay. Nëse analiza të cilat i ke bërë më herët ka qenë krejt normale, atëherë nuk ke nevojë. Pse gjak i kallëzon gjithçka? Shpionë më duket ai. Gjithçka kallëzon gjak. Për arsye se gjaku çarkullon gjithkohon në organizëm. Çdo qeliz. Çdo qeliz gjaku e bart oksigjenin në çdo qeliz përmi dhez. A që ki parim? Po, faktikisht. Çdo qeliz e dhez me atë ja çu oksigjenin. Si mi dhez po, kerrin. Edhe i merr beturina, domethënë dioksidin e karbonit e transporton deri në mushkëri dhe pastaj nëpërmes frymaljes largohet dioksidi. Edhe gjakë shkon shehn atë edhe kallëzon. Po çu se çitu ka problem. Po, edhe shumë procese metabolike, për shembull ose kur qelizat punojnë, mm-hmm. ato edhe lirojnë metabolit të ndryshëm, mm-hmm. edhe ata matën gjak. Dhe me thonë, nëse kemi të kthejmë të vitamina B12, po. Ndodhë që vitamina B12 nuk ka kriteret sakta ende, asë nga shoqatat internacionale se çka është normale, çka është lirë normale, ka në të vërtet, mirë po dhe është një interval tek vlera normale, kur në të vërtet mundet me qenë prap munges e vitaminës B12, mirë po e fshihur. Mm-hmm. Edhe në atë rast, duhet matet holotranskobalamina dhe acidi metil malonik. Acidi metil malonik është në të vërtet një metabolit. Dhe kur qeliza ka munges të vitaminës B12, të vitaminës B12 aktive, atëherë sasia e këti metabolite, dhe më thënë acidit metil malonik, është shumë e rritun. Dhe kështu në mënyrë indirekte përcakton që, dhe më thënë, organizmi nuk ka vitamin B12 aktive të mjaftueshme. Arbeni klarinetisti, se e di që e përcjell oksigjenin, ti. Po. Arbeni klarinetisti vetë e tha, doktoresha sonë që me thabikojt, është për Zvistrës. Shqiptarët, ha, për di ke Shqip? Ha, për di ka? A u shashtri se t'ju krejt? Shumë mirë, po. Dhe s'mu kohë kejt një këtë që shtë cikë, e ishë konë shumë. A një dhe, po për që ta? Po një pytje. Këtë një herë, gjakon kërë e kënallon, e kënallon në vërshin qak një e prove. Së ta shka njës ka tre e prove, ta për njësh. A për një të shi, ta sa? Tutet! Ajo varet qëfar analize bënë. Dhe më thonë nëse është pasqyra gjakut, atëherë duhet EDTA, dhe më thonë e ka një shtesë, EDTA, për arsye se gjaku nuk bën më të koagulohet. Ta shtrëmbocitet nëse koagulohen, ato nuk mund është me i matë. Nuk matën. Ku kanë të ta vjetë për dojti? Ndërka që e proveta tjetër, për shembol, është e provetat për koagulimin e gjakut. Edhe aty duhet, ato janë e proveta speciale që kanë antikoagulans. Pse? Sepse të gjitha ato faktorë të cilët të bojnë koagulimin e gjakut, ose kontribojnë, thëmë koagulimin e gjakut, ata mund të argjohen. Dhe me thonë, nëse ti e merë gjakun një provet thjesht, pa atë antikoagulansin, atër ndodhë që ata faktor të argjohen edhe kure matë të aman në laborator, atër vlera do tjetë e ullëtë. Mirë po ajo është falsë e ullëtë, falsë e ullëtë, ose... Profi dhe me ka kjo punë. Saranda u flakru kretë, ha? A tu të është? Hmm? A tu të është? Flakruhët kjo kretë më dhollë gjakë. Do të rrishë a faqë më të të shka gjakë, në atër e mënë, pasyra e gjakë. Po. Unë kam të gjushë që shumë pacienta me smundjen e kancerit, për e bojnë pasqyllën e gjakut, ju dojnë perfekt analizat. Ajo varët në qëfar gjendje janë? Në pasë rast në familje, të bukuar në kasin në dhima, dyja para vdekjes, e këna po analizat, shumë mirë të Kur e bëm pasqyrën e gjakut, në të vërtet, nuk është ai qëllimi kryesor të asho a ka dikush kancer apo jo. Tani, personat të cilët kanë kancer, nëse janë në terapi, nëse kanë marë gjak, shumica për tyre marrin edhe, dhe më thënë, konzeva gjakut, mund ndodhë që ato vlerat e gjakut dalin normal, mirë po ato nuk janë e vetëmja gjë që përcakton gjendje shëndetësore një pacienti. Edhe kreatinina është rëndësishme shumë, çdo gjë është rëndësishme në analizën e gjakut, edhe kreatininën për të veshkat. Po. Fatima, në aspegon në rëndësin e saj? Po edhe ajo është ajo matët në të vërtet, mm-hmm. kreatinina mm-hmm. edhe ajo është një analizë cila matët. Pastaj në përmes kreatininës ekziston edhe një formulë, mm-hmm. ku bëhet përcaktimi i filtrimit glomerular të eritrociteve, për para nuk ka ekzistuar e formulë, mirë po kjo e mundëson faktikisht edhe saksimin edhe më të madhë
të pasqyrimit të funksionit të veshkëve. Është një prej analizave që bëhet të veshkët, mirë po i ka dhe tjera, si që është cistatina C, për shembull. Për veshkat, po, po. Edhe pasaj proteinat në urinë, dhe dhe në matja, nëse dikush ka problem me veshkë, dhe më thonë, veshkët bëhet matja e proteinave të ndryshme të cilat gjenden në urin, të cilat në kushte normale nuk do të duhej të gjendeshin, dhe më thonë, të jenë prezente në urin. Okay. Dhe në përmes kësaj, pasaj përcaktohet edhe se çfarë lloji i smundjes veshkës është në të vërtetë, është proteinuria tubulare, glomerulare, tash mosim detale. Jo, në detale jovi sa na për mapat lodhim pak, po e kem dertin që me pas një edukat edhe na, kur me ragu, shka janë këto se na i shojmë do shifra aty, për shemëll të veshka, shka janë aty alë, të alë, së o, që shënë do? Ato janë të mëlqis, ato janë enzime që... Po, për shemëll, që i shojmë enzime... Gjaku të regonë gjithë shka, pse duhet edhe urina, pse thot mje ku bjerë edhe urinën? Tash, këtë e spjegova për shkak të funksionit veshkve, dhe më thonë për të matë proteinat të cilat në kushte normale nuk do të duhej të gjendeshin në urinë. Ma ndë janë edhe analizat mikrobiologike. Më thonë që të bëhet mbjellja e kulturave ndryshme, edhe shije se qëfar bakterje, se qëfar infekcioni këto, zakonisht janë të infekcionit. Ka rast edhe fecesin që e lypin? Gjithashtu, po, për shkak të bakterjeve, dhe më thonë parazitve, zakonisht mundjeve infektive. Tash kohëve të fundit është edhe kalprotektina, si lanë të vërtet, është analizë që është të regon shkallën e inflamacionit, dhe më thonë të zorë. Ju personalisht, kur boni analizë, qka kërkoni nga mjeku, nga laboratori, laboratori jëtë, LG1, LG1? Mjekët në vërtet i caktojnë. Po, si pacientit, ashtë ti përdojmë i ditë për këndit tënë, si pacientit i shala kur s'ki nevoj, shka i thumë me të bo? A i thumë vishë pasyurën e gjakot? Për mu personalisht, apo për pacientit? Për veti, për veti, ti. Unë të regojt vërtetën shumë rralë bëj analiza për vete. Pa, zburë dhe zvesa, a shka? Do shta njëherë në vetë, vitaminën D, pasyurën e gjakot, dhe unë ndi vetën të shëndosh, edhe nuk kam nevojë, nuk është nevojshme. A i bënd të marë markerat? Jo, asë njëherë nuk i kam bo. Pse? Po nuk ka kur farë indikacione, nëse unë një vetën shëndosh, mirë, pse t'i bëj? Pse pi bënd pasqyrën e gjakut, kur pi një vetën shëndosh? Po, pasqyrën e gjakut e bëj se është diçka ma e zakonshme, ma rutinore të thema shtu, edhe e bëj njëherë në vetë, edhe për shkak që do të flasim me vonë, për shkak të testimit mjekësor për pilot. Okej, Fatima, unë kur shkoj, thom, kretë, shka me të bo, kretë, shka të din. Se jam hipokondriak, shtu fjakra unë a kretë, unë arbeni, sanot, pilot, më edhe këta tutën për e ka bon të rima, përmandu që ashe, e për vetët i ka me vetë, ha, dhe që një dur dhe i mbrëll. Ajo e ka anën pozitive dhe anën negative nëse i ban testimit, për arsye se nëse një vlerë del pak më e lartë, ose pak më e ullët, se sa normalja, atëherë me sigurit do t'i bëjsh mas një javë analiza tjera, ose... Po, fjo, vezvese, jo CA-ja, jo GIMA, jo CA-19, kuku, bot një, si i tranë. Glukoza, sheqeri. Po. Apo e na flet pak për sheqerin, analiza në gjak që bot për sheqer. Glukoza është një prej analizave mas shpeshta që bot. Se e një njerëzit që shumë ankohon, ose thotë sheqeri momental edhe thotë për takshyri sheqerin edhe para 3 muje. Po. 3 muje ditë e manë gjaku që shë ka pas situatën me glukoza. Ato e mbaj men hemoglobina, po, e cila gjendet në eritrocite, edhe 3 muje ditë për arsye se eritrocitet jetojnë 90 ditë, 8-12 javë, dhe kjo është arsyeja. Dhe me thonë, nëse sheqeri është i rriton brenda aty në 3 muje, periude kohore, 3 muj, atër sheqeri do të lidhet për atë hemoglobinë dhe mandej nuk mund të largohet. Edhe ajo matet faktikisht, dhe me thënë sa është sasia e hemoglobinë se cila përmban sheqer, ose një molekulat sheqerit, dhe në basë kësaj pastaj në përqindje, zakonisht është në përqindje, dhe kjo është në të vërtet edhe një prej kriterëve se si përcaktohet diagnoza diabetit. Nëse është përqindje, dhe me thënë 6.5%, atër është shumë e dyshim në të vërtet, mos të them që është edhe një prej kriterëve që përcakton diagnozën e diabetit, dhe më thonë është HbA1c, që përmend hemoglobinën
dhe pastaj është glukoza. Mm-hmm. Glukoza në mëngjes, nëse 8 orë më herët nuk... Ske honga, po? Po, atër e ka vlerën të saktume, dhe më thonë, duhet të jetë... Nëse është atër glukoza më e lartë se 7 milimol, ose në gjdo kohë, brenda ditës, nëse është më e lartë se 11.1 milimol për liter, atër faktikisht këto janë kriteri që e përcaktojnë që një person ka diabet. Mm-hmm. HbA1c konsiderohet se në momenti kur një person diagnostifikohet me diabet, ai person ka spaku 10 vite që unë ashtu, HbA1c vite. Dhe më thënë okay. që një kohë gjatë për para ka pas shëqirë në rritun. A i ka dalë në gjakë nëse i ka bo analizat? Po pa tjetër nëse ka matë, do t'i kishtë dalë. Prandaj duhet me bo për të doktoresh analiza spaku njëherë në 6 muaj bërla? Ju po thoni tani varet prej shumë po. nëse je i shëndosh, nëse familjarisht, domethënë anamneza jote familjare nuk është nëse ke dikë që ka sheqer, ka domethënë diabetin, atëherë preferohet me të vërtetë që të përcillet. Domethënë 10 vite më herët gjakë veç ka nisë të kallëzuar. Në bazë evidencës, në bazë dhënave statistikore të publikimeve, shumica e njerëzve që janë diagnostifikuar me diabet mendohet konsiderohet që 10 vite më herët ka fillu veç kjo faza pre-diabetit, mandeje diabetit, mos flas shumë, se unë nuk jam endokrinologë, unë merrem vetëmanën e laboratorit. Ani, na përmundohem me të shfrytzu, pysim bendin, a është okej biseda, a është e kuptushme? Vitaminat, këtë jenë të rëndësishme, gjdo gjë, pra, përsërisim, gjdo gjë në gjakë është të rëndësishme, por qëto shka janë shumë bazike, du të me ragu, me njëherë një, vitamina D, vitamina B, C, E, këtë bijinë, apo Fatime? Po, ma e shpeshta është vitamina D. Vitamina D, aja është ma e shpeshta. Që bje? Po. Që rrinë ultë? Dhe që ka efekt në shta ma shumë në organizm. Këto vitamina tjere deri sa të vijë ajo periudh kur është munges, nevojitet një kohë shumë e gjatë. Okay. Nevojitet një kohë shumë e gjatë. Shumica njerëzve nuk kanë munges vitaminave tjera, ta zonë vitaminës ose... E, mirë po vitamina D është e ullet. Dea të shumisa njëzve është të manë lodhshme. Kresh ka janë me dësë, se do në dritën e, se do në dashni skije, kërë shumë interesant është. Të lomit, që një unë e kesh 13, dhe shme zubëve zve, unë pas 6, kur s'kum ditë, sa ki? 19. Minusje, 22 dhe 70 është. Ka preparate shumë të mira të vitaminës D dhe do shta është informative për publikon, në një publikim të ri, cili në asu nuk e kam dit, ka mënyra ndryshme se si merët vitamina D, njëherë në muaj, ose njëherë një avë, ose një gjdo dit. Gjdo dit. Dhe është vërtetu që këto dalimet të cilat janë outcome, që quhet në studimet ndryshme, okay. të personat që kanë marrë terapi vitaminën D, janë të ndryshme për arsye se vitamina D nëse merë njëherë në muaj është më pak efektive, se sa nëse merë gjdo ditë. Gjdo ditë. Ose njëherë një avë. Sa jo depozitohet rënë, po se ka efektit së kur gjdo ditë. Nuk dihet ende pse mirë, po këto janë rezultatet. Është vërtetu. I shojmë aty, Fatime, disa parametra. Për shama. Thëtë. Se për lipida halas kemi folë, për indyra, dhe ato në të rëndësishme. Thot, indyra duhet me qenë, tazojmë kufiri, 3 i poshtëmi, dhe në 5. Shka të regojnë qëto, kush i din këto, pse jenë vënu që ato parametra? Ato janë vlerat referente. Po. Dhe vlerat referente i kam përcaktu ekspertët. Okay. Më thonë, nëse pytë, në basë qëfar kriterëve. Po, pse 3 dhe në 5 duhet? Meren... Zakonisht 100 njerëz të shëndosh, të cilët konsiderohen që janë të shëndosh. A i kanë bo analizat ata ma herët mi ditë që janë të shëndosh? Që janë një vetën të shëndosh. Edhe matën vlerat e tyre për një analizë saktume. Të zëmë glukosa, ose lipidet, ose alëtëja që e përmendë majrët. Po. Edhe mandej, ato vlera nuk janë të njëjta, mirë po dalojnë, shumica atyre do t'jenë për rreth, ta zëmë 3 dhe 5, shumica do t'jenë 4. Një pjesë shumë e vogële atyre do t'jetë 2.8, edhe një pjesë shumë e vogële atyre do t'jetë 4.1, 4.2, ta zëmë. Edhe thash, kur përcaktohen këto vlerat referente, 2.5% e vlerave, ose pacientve, dhe më thonë që janë në
pjesën e ullët të vlerave, edhe 2.5% të kelarta, dhe më thënë, hiqen, edhe kështu përcaktohet vlera referente. Dhe më thënë, 2.5% personave të shëndosh mundet me ndodhë që kanë vlerë një analize që është pak me ullët se sa vlera referente ose pak me lartë se sa vlera referente. A ka njëri që funksionën edhe me vlera pak më të larta, e ka kretë organizmin, sistemin organizmi që funksionën ma lartë, me lipide, me shëqer, me kësio dhe është normal? Tani, varet për lipide, edhe tek lipidet është, ajo është qështje tjetër për arsysa aty dalojnë, shumë shpesh kriteret ndryshojnë. Okej. Dhe me thonë, ato kriteret të cilat tash janë implementu, janë në të vërtet dhe bazume në evidencë. Nëse maherët ka qenë 2.6, të zëmë, tash mundë me qenë 1.8, me ollë dohet me qenë vjera kolesterolit keqë që i themi ne. Që përnalim tash pak të lipidit, ose të indyrat, low density lipids, LDL-ja, HDL, high density, të kolesteroli dhe trigliceridet. Qëto shka janë se qëto levizin shpesh? Po, këto janë indyrat në të vërtetas trigliceridet janë pasyra saj me qka ushqemi. Trigliceridet janë me ushqim. Po, kolesteroli edhe ajo është pasyrë, mirë po, të kolesteroli ke edhe anën genetike, dhe më thëmë pjesën e genetikës. Nëse ke trashëgu, familjarisht, dhe më thëmë ka edhe hiperlipidemi që quët familjare, personat të cilët e kanë trashëgu nga prindrit e tyre, edhe fmi ka, për shembol, që i kanë vlerat e larta. Për arsyese, ata kanë probleme me, jo probleme mirë, po kanë trashëgu, dhe më thënë një gjen, i cili punon në drejtim që këto t'jenë të rritëna, vlerat e ndyrnave t'jenë të rritëna. Inteligencën dhe zotë një lykin a ki trashëgu për i nones apë i babës? Prej të dëve. Prej të dëve. A ma një fotografi, baba dhe nona e komentoj e vetë. Babi ka qenë vizionar dhe strateg. Ka qenë, për thudë, më thonë nuk jeton në mod, babi. Nën vite ka që ka vdi. Nona gjallë. Nona është gjallë, po jeton në Prishtinë, ndërka që babi ka qenë, si që përmenda, strateg, vizionar, a i gjithmonë më ka përkra, ka qenë një njeri që gjithmonë ka qenë krenar me mu, dhe më thonë edhe një peshë, nëse ka marë shkollë filora, a i gjithmonë është krenu me mu, edhe a i ma ka dhënë të vërtet vetbesimin, të cilin unë e kam pasë gjatë të rjetës e kom edhe sot, që nëse diçka dua të arri njëtë, edhe do të arri. Në qëfar formë të ebë kjo vetbesimin? A i gjithmonë ka thonë, nëse dikush ka arri diçka para ti, do të arrish edhe ti. Mirë për dhe nëse askush nuk ka arrit, ti do të arrish, sepse ti ke potencial. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Tash, kur këthejem në retrospektiv, mendoj që për vajzat është shumë e rëndësishme që ti përkrahen, sidomos, prindrit të dytë janë të rëndësishme, mirë për sidomos, baba i ka rëndësishme të madhe. Tani, unë atër kam qenë fëmi, nuk kam qenë e vedishme për atë gjë, sa shumë ka dhonaj energji, pozitivitet, edhe motivim, frimzim edhe vetbesim, që të shkoj për para dhe që mund të arri gjithë shka që unë dua të arri, dhe më thënë, me punë, me disiplinë. Gjithmonë për krahje. Gjithmonë. Të lutëm, Fatime, vazhdoj edhe pak këtë formën e frimzimit babes, ta shfrytëzojmë pranin tone, si një qikë shqiptare, që me përkrahje prindërve, me shtytjen, t'i inspirojmë, t'i frimzojmë edhe qika tjera të Kosovës, se si që dhjetë e na ka shkeljet drejtave kësisa. Unë shpesoj që ato t'jenë në pakicë, të me thëmë në pakicë, ose në nëmë shumë kofizun. Babi jem gjithmonë ka qenë, ne jemi dy vlezër dhe dy motra, tri motra në të vërtet, edhe dy motra i kam. Babi gjithmonë ka qenë, thoshte që djali e gjenë vetë vetën. Djali do të bëti zotë i vetës. Për mu është shumë e rëndësishme që vajza, dhe me thëmë vajza jam e tjetë e zonja e vetë vetës. Edhe gjithë mund ka punu në drejtim me të tri motrat. Të tri motrat, edhe një motër e kompani ditë që është shumë e sukseshme në Amerika, po? Po. Shqit fotografi ma në shtu në regull, më i mjera fotografia, supera. Tu jemi në të pesit, kjo është... Ku jeti? Unë jam në Skaj, afer nanën e djatë të mamit. A tje në eltë? Po, dhe me thënë... Maj vogli, djallë po ka, apo mdoket? Po, vlau. Po, vlau. Motra, po, edhe ajo shumë e sukseshme, ajo është... Në Amerika, po? Po. Në mes tjerash, ka studiu marketingun në Universitetin Shtetëror të Kalifornisë në Los Angeles.
është shumë e sukseshme në marketing, ka fitu 6 çmime për marketingun dhe strategjinë e marketingut të dy filmave të Netflix. Në UCLA, UCLA. Po. Që shokajmë një motra? Dea. Dea. Po. Dea Berisha... Brit. Po. Qik shqiptare e sukseshme në Los Angeles. Motra tjetër? Motra ka studiu ekonomin, nuk po nërma mentalisht, ndërka që dy vlezrit, ata janë jurist, njëri është avokat, dhe tjetëri është drejtar, këtu në drejtar i përgjithësëm në agencionin për auditim. A ka punë njëni vlajotin në aeroport, po jo? Në agencionin për aviacion civil, po. Ok. A i tash është avokat. A të shkojmë tash në shkollë, blitë, në shkollë, kur ka qenë në zanse. Dytëri fjallë, pas të i dalim të familja. Këtu jam në klasën e 5, të shkollës filore. Unë jam lindë dhe jam rritë në Prishtinë, në Ulpianë. Kjo është shkolla filora Sankt Prishtina në Prishtinë. Dhe këtu e kemi një shok të përbashkët, Besimi dhe unë. Ka qenë Rasi. Shumë interesant. Unë jam aty me këmishë të gjelbërt dhe me gjemper në gjyrtë kaltërt, nërka që prapa me e, është shoku më i mirë i Besimit. Armend Lilla, indjer. Unë jam rritë me Armendin. 8 vitet shkollës fillore kemi qenë në të njëjtën klasë. Dhe tash do të flasë edhe për Besimin, sepse di që Besimit do të emocionohet. Besimi është njëftu, dhe më thënë, është prapa me e, dhe më thënë, i treti nga skaj i djathë, Armend Lilla. Besimi është njëftu ma vonë me ta dhe ke pasë për mund shumë të mirë. Unë vetëm e konfirmoj se aja është Armendit cilin edhe unë e kam njoftë sa kemi kalu... Ashtu ka qena, shumë i madhë, shumë gokvans, shumë trem me tanat mirët, pa konkurencë më i mirë. Ka qeni dojnë shumë nga të gjithë, nga të gjithë. Te ne ka pas nga njerë dhe grupe, grupacionet të fmive, mirë pa i ka qenë, të të gjithë ka qenë njëjtë, ka qenë shumë neutral, ka qenë shumë i dashur, shumë besnik, shumë zansi mirë. Unë ashtu e mbajnë men edhe ti dhe e mbajnë men të gjithë ata të cilët e ka njoftë Armendin. Me që kërkosh të kanë gjofë si unë? Heq, asti, as njëna vetë, as babaj vetë, as vlavi vetë. A të të besaj se këtë regu që ke pas situata shumë specifike me Armendin. Shumë. Mirë, po Armendin ka qeni mirë për gjithë. Ka qeni edhe kampion në mundje, kampion Jugoslavis në atë kohë, etja. E kalojmë që temë përshka këtë... Ashtë e zërshme. O martu, masana e Fatimja. O martu. Po, kjo është bashkëshorti im. I cili im ka përkra shumë. Në kohën kur kam studiun në Cyre, pasta edhe doktoratura dhe specializimet edhe gjitha gjithmonë ka përkra. Edhe bashkëshorti ka jetu në Cyre, apo? Po, kjo është në të vërtet një për njerëzve cilë ti kam pas më afer, dhe më thënë, kur kam qenë edhe kur jam tash në Zvizër, i cili gjithmonë ka dhëmë përkra, ja. Që edhe një shembol tjetër, për Kosovë. Për Kosovë është këtë shemboj, një shqiptare, Jona, vjen nga Zvicra, nga diaspora, se këtu përka qasjet të ndryshme nda i diasporës son, që është shumë gabim, që qikë shqiptare e jona, diaspora është e jona, najemi të Kosovës, se kështë të thonë nga diasporës shqiptare, ata e në tëndë. Edhe ne jemi të Kosovës, edhe unë jam në shumë aspekti produkti Kosovës. Që to ke kry fakultetin, atjeve që ke vazhdu. Dalim të familia pak ma gjërë e Fatimes, ta janë dy fëmijët e mi. Vajza është Lorena Ameli dhe djali, cili është Breneti, i cili është sot me mua. Brenet, po. Brenet, hajtë përre qatë mikrofën, së ta kemi lomë. Blis, nuk të ngucim shumë. A është mabe që është to dhe në shpi? Shumë. është shumë njëri mire, kom nona dhe du mas shumë ti. Edhe qështo që shpesha qështo është. Kur pi bënë nërvëz, apo bo është pishmanë ma vonë? Une se përjetoj momin shumë shpesh nërvëz. Ti kur pi bënë nërvëz? Ja, unë e përse bëj kur nërvëz, po unë ka përkro gjithë në rrugën temë. Bravo, Brenet, edhe ti që i rinë mamit edhe babit nga të dhe motrës. Ja dhe një shembol tjetër, djali Lene i rritën atje, apo? Në cërri, folë shqip bëlbëll për dje që edhe... Ma mirë,
Kjo e din ma mirë. Se ka ma. Kjo e din ma mirë, për arsye se kam su prej moshës 5 vjeçare, unë kam su 24-25 vjeçare, kam fillu su gjermanishtën. Mirë, po unë shkruj shqip. Po. Unë shkruj shqip me fëmijët e mi. Edhe flas shqip. Me përtim po, po. Fatime, që shëshe jetën prej Zvicës, që shëshe Kosovën prej Zvicës, para se ma ardhë? Që shë tukë, apë të dhivëm? Kosova mungon shumë, edhe Prishtina mungon shumë, edhe kur të vinë Prishtinë, sa herë që vi, kam tjetër lloj energjie dhe motivimi. Okay. Edhe gjithmonë them, kjo është Prishtina ime. Po, a ta është? Unë jam linë Prishtinë, jam rritë në Prishtinë, edhe mungon. Si arrite, hajde tash një lloj tjetër inspirimi, si arrite gjithë këto biznesa, mi qujta, po, jo, po, gjithë këto punë mi bo. Shka të më thonë, kur e dënë një punë? Si po thëtë to, CEO, drejtëresh, mjekësore, bashkë me laboratorit, si rrëdhe Bazel, 4 walk-in filialen, si rrëdhe Bazel. Unë, kur kam fillu të punaj në këtë laborator, a i laborator ka qenë 30 vjeti ka pasë punë mm-hmm. laboratori, dhe mandej kam fillu, pas një vit jam bo bashkëpronare, jam bo drejtoresh mjekësore, për shkak të këtyre specializimeve të cilat unë i kam, në të vërtetë unë kam licenca për çdo lloj lamije, të më thënë të laboratorit, sepse edhe këtu në Kosovë është ashtu që nuk mund të kesh laborator ose të bëjsh analiza hematologjike pasqyrën e gjakut, nëse nuk e specialist hematologjisë, nërka që unë i kam të gjitha llojet e këtyre specializimeve, për kam fillu si drejtoresh mjekësore, mandej edhe si shef ekzekutivit. Tash momentalisht janë 120 punëtorë, më duket, sepse ka disa që vinë për disa projekte, pasaj prapë shkojnë. 120 punëtorë? Në laboratori, po në Cyri, në Bazel është më i vogël, ndërkash në edhe në këto filialat, prafërsisht të them 120 punëtorë janë laboratoreve pa këtë pjesën e ordinancave ose të poliklinikave. Shef Fatimja, shqiptarja jonë. Unë vërtet them, unë në letër them, mirë po unë them që edhe ata janë shefat e mi për arsye se unë pa ata nuk mund bëj asgjë, ata janë bashkëpunëtorët e mi, ata janë kolegët e mi, unë asnjëherë nuk e ndi vetën superiore në kuptimin që... Nuk e mendova ashtu, më mendova që dhe tjetë një shqiptare që ty, shef, okej, e di që se kështë përdorë, po ma mirë shqiptare. Imunologji, krejt të analiza, imunologji, hematologji, diagnostik, molekulare, krejt i bën Fatimja. Ata përmbyllim që tem, porosia saj, që shë pashun si shikus, është analizat e gjakët mi bo, dhe me umarë me to, mi pyjtë doktort, mes mi marë veç analizat, me shku më thoshtë, hajtë se i këshyri unë e vetë, lunë di shka të e vetë, shka me bo. A që ka porosia? Po, pa tjesër. Pa tjetër, për arsye se ndoshta brengosemi pa arsye. Po. Nëse është një vlerë pak me ulës ose pak me rritë, ndoshta brengosemi, nëse shkon te mjeku, mjeku ka përvojën e tij, dhe kështu që edhe pasaj mund ta bëj pasqyrën komplete të pacientit dhe t'ia hek atë breng për shkak të saj analize ose ti thotë që duhet ta përsërisë prapë. Faleminderit dhe këtu. Kam një pyetje për Bendin. Ata që e dinë sigurt mes të përgjigjen. E ka kjo një hobi? Interesant, të thjesht. Shka ju mërmenja? Kush e din që e ka një pahiri, më s'ta thot? Me të një sekund, për e mërëm vërë shkinë sojnë. Ani, më s'fallë pra ti. E ka një hobi, shka ju mërmenja? E ki një. Astret? Hajde, një video. Pilote është. E përmeni, ja u mundova mja hupë, besë ma përmenë, bre. Kjo është Fatimja, Fatime Brisha i mirë, pra doktoresh me gjithë të specializime me kompanit veta në për Zvicër dhe hobi e ka pilotimin. Ok, është moment. Pse, qysh, tek. Ja, ka dale. Kur hine, pse, shka i tha vetit? Prej kur e mbajnë mend vetën, nështë ta kam qenë 4 ose 5 vjeqe, e dim kujtohet e kam pa një aeroplan qelë. Po? Aja aeroplan ka qenë me siguri aeroplan i ushtrisë. Ok. Edhe kur e kam pa, ajo që më ka shku mund mendje, e para ka qenë edhe unë një ditë të flyturoj, me siguri kam pas informata nga prindrit e mi që ka objekte flyturuese, për ndryshe nuk do të kisha ditë që njerëzit flyturojnë ose pilotojnë aeroplanin. Qërë Fatimën, Sarant, ishe flakruti. Ti ishe nëllë që aty, më spishen e kontës. Më spishen e kontës të gjofë shumë. Edhe Fatime, pastaj? Edhe pastaj, jeta është e tilë që në Kosovë atë nuk ka pas, të më thë nuk ka pas shkollat
bile për, për informatat e mija nuk ka pas, për arsye sa të nuk kemi pas internet që të merremi ose që të marrë informatat shumëta, këtu jam duke atëru. Me aeroplan dhe pastaj jam marrë dhe më thënë me pjesën e mundshme. Për me realizu? Ajo është, nëse do në të arrish të pamundura, duhet të merresh me ato të mundshme, ato që është e mundshme teknikisht dhe që varet nga ti. Kështu që kam vazhdu ma tutje, dhe më thënë me mjekësinë dhe me dëshirën e prindërve të mi dhe të gjitha këto studime tjera dhe për një moment kur i përfundova gjitha këto, atër i erdhë rendi, dhe më thënë radha aeroplanit, kam fillu në vitin 2016. Okej. Okay. Edhe kështu që tash fluturoj. A ku i kryve kurset e trajnimet? Ato janë në Zvicër, është pjesa teorike, ka shkollat fluturimit, okay. E ke pjesën teorike dhe pjesën praktike. Zakonisht fillon njëkohësisht për arsye se nga njëherë njerëzit mendojnë që mund të fluturojnë, pilotojnë vetë, mirë po e shohin që sidomos në fillim, domethënë ato manevrat e ndryshme dhe trajnime që bëhen nuk janë shumë të lehta, ta them, ose duhet sillen mend ose dhe pjesa teorike që është, nuk është e lehtë. Unë kam respekt shumë të madh për gjithë pilotët edhe pilotët komercial, për arsye se teoria për aeroplan ose për provimin e aeroplanit nuk është as pak e lehtë. Do të bëhet matematike, fizike, plotësisht. Dhe gjitha do të mi ditë dhe dush, gjithmonë do t'i kesh prezente në kokë. Mm-hmm. Dhe më thënë, nuk është diçka, unë kam studiu të azam mjekësin, mirë po nëse më pytë sot anatomi shumë pak di, sepse ka kalu një koshë me gjatë, nuk i kam përsërit ato gjana. Oh. Mirë po tek aeroplani është shumë e rëndësishme, që ti gjithmonë duhet t'i kesh prezente në kokë ato informata që i ke marë, sepse ato nevojiten. Ato sekund, nevojiten. Në moment, jo po. Sekund, në qast. Po. Qëfar aeroplani është këtë Cessna, apo? Kjo është Cessna 172, për, me katër ullëse është. Me katër ullëse. Po. Zakonisht i del vetën? Dal vetë, dal nga një herë edhe me kolegë, për arsye se neve pilotëve ose edhe hopi që bëndë, më thonë, me licencë të pilotit privat, nevojitet një numër i caktum i orëve që duhet të bësh. Dhe kur shkon veti dyti, atë logaritën për të dytë. Mirë po, shkoj shumë shpesh edhe vetë. Edhe vetë. Sa orë fluturimi ki detash? Janë bi 200. 200 orë. A janë bre njerëzit që ashtu të vogjel edhe pisnelti që shënë në tokë? Me shpirë të vogël, për mëndoj. Nuk e kishtë ndatë, me ndem e ty që njerëzit e kanë shpirë të vogël. Ure vish pyta, a dokër edhe pisnelti të vogjel? Si mas me ndimit tamë, së kur tisha një arplan me ty. Bota ka tjetër perspektiv kure shikon nga naltë. Okay. Do shta në të vërtet, ty duket vetja e vogël me qëfar gjana je marë. Po. Shumë shpesh thëmë për planit, në gjithë këtë botë, që atje me një shpi, me një dhomë, jënë burë gru të përla, që ishë dha, ka që të vëgjel. Që të kuptim dhe ashtë, me thonë e të di që shë atër. Qëfar shpesi e zhvillan? Zakon ish 250 km në orë, tash me milja në autike, me qëfar shpesi e ngritesh? Shpecia ngritjes e aeroplani varet nga pesha aeroplanit. Pesha është shumë e rëndësishme, është gjëja elementare, do shta do të flasë edhe me vonë edhe për balansin, që është ajo që më shumë të kontrolohet edhe nëse vinë instruktorët nga agjencioni aviacioni civil, nëse asgjë nuk ke dokumente me vete në aeroplan, duhet ta kesh peshën, a e ke logarit peshën, edhe ku i bjen qendra, center of gravity, në më thënë në mes. E tani varen nga pesha, zakonisht nëse janë vetëm vetë, 53 milja nautike, për afërsisht 100 km në orë. Me 100 km ngritesh. Para se fillosh të pilotosh, me qujtë, qëfar detyra ka një pilote e pavarëne? Kontrollimi i aeroplanit, prej fillimit. E la kerrin, për do në hype në aeroplan. Hajtë ta shohim qitë procedurë. Për të fluturu me aeroplan, ekziston një thanje, për fluturu me aeroplan, një orë të nevojitën 2 orë përgatitje. Aha. Nuk është gjithmonë 2 orë, mirë po një orë është minimumi. A me thonë, në rëndë parë, duhet masën, dhe me thonë, peshën, logarit, edhe me bagajsh nëse ke, ajo është pytja, qështja parë, mandej, është moti, koha, është shumë i rëndësishëm. Edhe ato i ke, dhe me thonë, sa është era, sa është shpicja erës, qëfar është drejtimi erës, rret, dhe më thënë, sa janë lartë,
a mund të fluturoj, shtypja ajrit, gjithashtu, temperatura e ngrirjes, temperatura aktuale, pastaj trendi i kohës, sepse ti nuk do të qëndrosh vetëm aty, do shkosh dikun tjetër, dhe më thënë, atë rrugë do të tashosh trendin e kohës, gjithmon të marrësh parasysh që nëse ka turbulenca, nëse është koha e keqe, që ti do të arrish në atë ku kur është kuaj keqe, sepse logaritje që i bën që do të kaloj më shpejt atë region, nështë ta nuk dalin gjithmonë, sepse nuk varet vetëm nga ti, varet edhe nga... komunikat trafiku, po. Trafiku ajror. Mandej e kontrolon aeroplanin. Dhe me thonë, unë filloj për para, dhe gjdo pjesë metalike dhe ato krejt aeroplanit edhe prapa, bishti, rreth-rreth, e kontrolon karburante. Okay. A ka karburant, është shumë rëndësishme. Kerozinën, apo? Po. Ky është një tjetër lloj i kerozinës, jo jet A që përdorin aeroplanet e mëdhenj. Dhe duhet ta llogarisësh sa mund të shkoj, do të thënë, me atë sasi të karburantëve, dhe gjithmonë duhet ta kesh rezervë për 30 minuta. Ajo është rezerva ligjore. Ti nuk mundesh, do të thënë, me fluturuar që jell edhe deri në pikën ose deri në ditën e fundit. Do të thënë se mos e shon poshtë. Jo, ajo. Edhe mandej është gjithashtu motorin, edhe vajin. Edhe vajin motorin. I kontrollon ti. Gjitha. Edhe e mbush vetë aeroplanin me karburant, vaj motorit, edhe e rotat aeroplanit, gjithashtu, për arsye se kur bjen tokë, nëse rotat, dhe më thonë, nuk janë mirë, dhe më thonë, nuk kanë shtypjen e caktume, atëre balansi aeroplanit disbalansohet në të vërtet aeroplanit dhe mund është edhe më rotullu. A kemi pas test psikologjik, para se mi marë lejen për të fluturu. Ta të kam këshyrë, qëfar qëllime ki ti, që të më bo aeroplanë, nështë me të në të më bo akterërës të zojmë. A këtë këtë pasë të kontrola? Jo, testë psikologjike nuk ka, mirë po në të vërtet, testë psikologjike bën instruktori, së harë shkon ti me fluturu. Ma ndej duhet të kesh, nga Policia Federale, duhet të kesh... Dosjen, më siguri. Dosjen që nuk ke qeni dënu, dhe më thënë, për asgjë. Aha, to këto e ki kalu, sigurisht që po. Edhe shumë e rëndësishme edhe testi mjekësor. Mundot që ti e ke kalu teorin, para se ta bëjsh orën e par vetë solo në aeroplan, duhet ta kesh në të vërtet certifikatën e mjekut. Nëse nuk e ke certifikatën e mjekut, nuk guxon të fluturosh. Dhe me thënë edhe nëse ke licens, unë sot mund të fluturoj, kam licens, mirë po, nëse unë jam e smur, nëse nuk e marë certifikatën e mjekut që i kam kalu gjitha të te se unë nuk mund, nuk gucoj të fluturoj vetëm. Kur është aeroplani në tokë, Fatime, është në ngjashëm me veturën, vozitja, apo jo? Po, po, ajo është vetëm aerodinamika, dhe më thonë të krahë aeroplanit. Timoni, volani, jo, apo qështë? Timoni, jo. Timoni në të vërtit, timonit ndihmonë në aerë, dhe më thonë, të kretë aeroplanit, ose edhe pjesa e bishtit, mirë po kur je në tokë, i ki pedalet në këmbë, edhe ato, dhe më thënë, me shtypjen e tyne... Ato i levizim flatra, ta? I levizim pjesën vertikalet e bishti aeroplanit, dhe me levizim atyre masave tarit, sa jenë tokë, dhe më thënë, aeroplanit këthej e djatas ose majtas. Jo rotë, dhije? Jo, jo. Timoni nuk ka, në tokë nuk ka kur farë funksioni. Okej, në momentin ti merë urdhëra, po, leje kërkon nga kula komanduse për nisje. Dhe këtë kohën jenë kontakt me tokën. Është kështo që është funksionon? Tani varet është aeroporti i kontrolum, ose i pa kontrolum. Do me thënë ka lojët ndryshme të aeroporteve. Aeroportet e vogla, si kë, për shembull që jam, ti duhet të tregosh, mirë po ai nuk e ka obligim që ty t'japë urdhra, do me thënë se që me tregu ka do të shkojsh ti. Mirë po ti lajmërosh, pa tjetër që do të lajmërosh, do me thënë, para se të shkojsh në pistë. Në aeroportet e mëdha, pa tjetër ti nuk guxon faktikisht asë një centimeter, asë me aeroplan në tokë, me shku, pa e marë lejen, pa e marë lejen e kullës fluturimit. A ki caktune rrutën ka kimi ra? Ato i bën planet e bënë në tokë, sa jenë tokë, dhe më bënë ajo një orëshë, ose të orëshë. A ta aprovojnë? Po. Po ti nuk guxon me dalë, për qasë i rruta, po? Nëse del, për arsyet më ndryshme, mundet me qenë koha, mundet me qenë që je i smur, ose nuk e ndin vetë mirë, mundet me qenë që diçka aeroplanin nuk është në rregull, atër duhet të marrësh leje. Duhet të marrësh leje, edhe ajo është procedur tjetër, dhe më thënë është emergency, faktikisht, ose për shembull është
gjendje specifike ku faktikisht ty t'japin leje për me ndru routing. Mm-hmm. Mirë po, edhe sa e në tokë, kure bën planin e fluturimit që arruva ndoshta ma erët, atem, gjithmonë duhet ta kesh edhe një aeroport alternate, edhe duhet pa tjetër edhe ta deklarosh, nëse këtu nuk munde me zbrit, nëse rrugës e kam aeroportin tjetër në cilin do të zbres. Alternativ si rezervë. Po. Gjithmonë? Gjithmonë. Po, jo, duhet, është, obligat, është obligushme. Okej. Okay. Tjetër, terminologjia, qysh funksionon që kja lidhja me tokën? Qysh? A folni a u lodhët a shabota, qysh i keni? Keni shifra ati me siguria, po? Ka shifra, dhe me thënë janë regullat caktume, dhe me është provimi veçant, mm-hmm. është provimi veçant të vërtet radiotelefonia. Është në gjuhën angleze, anglisht, mirë, po ka tani disa regione në Francë, ose në Gjermani që është edhe gjuha Gjermane apo franceze, mirë, po nuk internacionali është, dhe në Zvicër është vetëm anglisht. Termet caktume, cilat ti duhet ti përdorsh, nuk guxon përdor diçka tjetër. Për shembull, nuk guxon të thush yes, mirë po është affirm, affirmative. Dhe më thënë, sepse yes është shumë i shkurt. Dhe më thënë, kjo është bën vërtet në bazë të përvojës. Aha. Yes, dhe më thënë, mundet mos muni. Edhe nëse thu affirm, atër është pak më e gjatë fjala. Okay. Bjen vesh. As no, nuk... Qështë thuhet për no? Negativ. Ah, okej. Okay. Negativ. Tjetër, hajde edhe një fjallë? Shemblë se request. Request. Nuk thuhun, po dua, ka edhe fjallë tjera. Po. Mirë po, kjo në të vërtet është ose will call, do të bashkëpunoj. Aha. Ose Roger, e mora vesh, dhe më thonë, nuk ke nevojë më përgjegj. Mirë po, ka disa faza që pa tjetër je i detyrum fjallë për fjallë, me e këthy ato që e ke dëgju, si pilot. Aha. Sidomos, për shembull, kur të ngritesh me aeroplan, kur kulla fluturimit t'ia pleje, tower, dhe më thonë ti i thu, ose për shembull, është departure edhe take-off. Departure guxon me përdor, dhe më thonë piloti, mirë po, take-off guxon t'a përdorë vetëm atëherë, kur ty kulla fluturimit t'ka dhonë leje, faktikisht, Për me ungrit. Me bëhë dipa. Për ndryshën nuk gudon. Take off zvanë në kjo, po. Jo. Edhe kjo ka përvojën e vetë për shkak të një ndeshje shumë të madhe që ka ndodhë para 30 viteve më duket, që është ka qenë konfuzion, departure, take off, edhe kështu që është ngrit aeroplani dhe dytë pasaj kanë bëhë ndeshje direkte në tokë, sa ka qenë edhe njëri. Aha. Kjo dhe më thonë është për atë arsye. Nëse ty të thotë kula fluturimit, të zakonisht erën, të regon qëfar sa shkollë është tjera, qëfar dërtimi, edhe të është tjep leje, cleared for take-off, atër ti guzan me thonë cleared for take-off, runway 2-3, edhe ajo është edhe routing, qëfar të të marsh, qëfar routing, pasi të ngritësh lartë. Okej, okay, lartësina, është, po vazhdo. Edhe zakonisht nuk thuhet F, po vetëm T, për arsye se njerëzit ose pilotat në botë kanë gjuhë të ndryshme anëtare dhe nuk mund të theksojnë fjallën F. Dhe pasaj ka pas konfuzion edhe me S, dhe më thënë që janë mundu prej thës me bo S, edhe kështu që është, dhe më thënë, terminologjia pilotve e ka vetëm T, 3, jo 3, të zonë. Të zonë, thank you, nëse përdoret. Nuk përdoret, mund, dhe, nuk përdoret. 3, thuhet. Po. Që në qëfar detale e këshirë bota samet, me së thuj thësës... Po, se kanë gjithë mund të shkakton konfuzion. Po. Ma ndej edhe numrat. Është, që shë numrat? Njëjt përveç 5 edhe 9. Që shë 5? Nuk thuhet, 5 është 5, po 9 është 9-er për arsye të konfuzionit, dhe më thënë me 5. 9, 5, po. 5 thuhet 5? 5 edhe 9-er. Për 9-er. Po. Ka shumë specifika. Dhe më thënë është landë në vetje, dhe është provim edhe teorik, mirë po është edhe provimi praktik. Mësë haroni shqiptara, që ka që për folë? Po, pilotit dhe doktoresh. Lartësina, a din ti ata të regon në kula poshtë? Lartësina të vërtet duhet me caktu te, po? Që duhet me ditë sa lartë do me shku, po? E kula mundet me të ndru. Okay. Nëse trafiku ajror, ose është i dendur, ose atëra jo mundet me të ndru. Në disa raste ti e ke planifiku, për shembull, me shku në lartësi caktume, mirë po kur hynë me një zonë, me një hapsirë të kontrolume, po? Ata ta caktojnë mandej. Ti mundesh me thonë request, climb, në këtë mirë po ata thonë negativ, ose mund me thonë okej, okay, në regull. Okej, okay. Drejtarë, a len hap në herë të fluturu?
A guxon mi hap? Nuk e di, a mundesh me hap dritaren, edhe nëse hap nuk mundesh me mbyll, jo, nuk e kom po atë eksperiment. Jo, thash, në i kolon e është dritaren ta për mbledh cigare njëri. Çfarë lartësie i zakonisht flutaron dhe cilën ti e preferon? Lartësia tash me hapa 5.000 deri 6.000 hapa. Fit? Deri 7.000, po. Dhe me thonë pjesu për 3.000. 6.33, okej. 2.000 metra. Aeroplanet tjerë, aeroplanet komercial, fluturojnë shumë analt. Aeroplanet e autarve? 10.000 hapa, po. Aeroplanet e autarve? 11.000 jëmë konë vetë, më ka ndodhë. 11.000, thash dola në prezarena, disa në altim konë. Dhe më thonë, 2.000 metra je lartë. A shihet nëjësën? Po. Po më nëjë toka, a shihet se kemë përvu dhe na. Kështu ashe në aeroplan të mërët? Ka rase, po. A fjakrëh është? Jo, po në të vërtet ti e ke GPS-in dhe e ke një sistem. Shtë gjitha aeroplanet e kanë ata, si do mos aeroplan të maj, këj quët TICAS, Traffic Collision Avoiding System, dhe më thënë e ke alarmin. Unë e kam në aeroplanin këti për masave, është FLARM quët, dhe aty dhe më thënë e shedhe aeroplanin tënë, ku jetush, tuk e shku në GPS, mirë po i shedhe aeroplanet tjerë. Edhe nëse është një aeroplan që është shumë afer të jetë, regon sa është lartë ose poshtë dhe edhe është me të kuqe, për shembol, e shedhe. Ti ato gjana dush me për cilë. Altitude këto që ne e kalzojnë gjithmonë, lartësia, kondi, azimuti, ka përshkoni. Fatime, tash i tjetër, frika. A ki pas frikë, a ki frikë? Se nga tutëm, qysh pi analizave të gjakit edhe pi aeroplanit tutëm, shqiptartë? Jo, ajo është, për mu është pasion, në kur flutëroj, e ndi vetën shumë të lumëtur, e kam një harmoni edhe një qëtësi shpirtnore që rralë herë e përjetoj. Qështë, kur nuk thu për tutë na? Jo. Qëta është të vashë të aeroplanin edhe pistën me njëherë hypë me knasia? Po, me knasin matë madhe. Me kënësin matë madhe. Dhe zërë Gjemil? Unë gjithmonë them që në të vërtet fluturimi me aeroplan i përngjan rrugtimit jetësor të një personi. Kër jemi tri, përgaditemi dhe më thënë mësojmë shumë, punojmë shumë, ajo është pjesa e para përgaditjes para se të fillosht fluturash. Edhe mandej fillon ajo suksesi, karjera, realizimi i qëllimeve tua jetësore, kështu që kjo shkon me radhë, ndodhë nga njerë për shemëll në turbulencat, më dha, ato janë pa përshtatshme. Okej, atu të është atë? Jo, nuk frigoha me mirë, po shikoj ku mundëm nështëta me zbritë, nëse është me të vërtetë gjendje emergjente, nëse janë... Ka, do më thonë rrezik për i turbulencës? Rreziku, të aeroplani vogël është me e matë, të aeroplani të mdhaj nuk ka shumë rrezik. Se ndodhë turbulenca? Përshka këtë ndesheve të masave të ajrit, mandeja dhe era e cila frynë në shpejtësi dhe në drejtimet ndryshme, njëkosisht, ajo që o të wind shears, që është shumë rrezikshme sidomos në fazën e aterimit, kur ateron me aeroplan. Të aeroplanët e mdhaj kjo nuk është dhe rrezikshme, të aeroplanët e vegjel për arsuj se kanë pesh matë ullët dhe, do me thonë, stabiliteti është ma i presht, të them ashtu, i aeroplanit. Mirë, po nuk kam pas asë njerë ndë një gjendje që me të vërtet kam pas frikë. Sa kilogram peshonë kjo aeroplanit, se s'na një 7D? Kjo është 760 kilogram. Me gjithë kërëzin, edhe pa kërëzin, për këtë arsye dhe me thënë duhet që në fillim të aeroplani. E lukrejtë edhe peshen tona atë? Gjithmonë, po. Edhe peshen e bagajit, edhe mandej e shikon, a është e në balans dhe me thënë a është në mes. Kjo i bje si kur, dhe me thënë kjo tjetë këtu në mes, që dhe me thënë balansin dy anë të aeroplani, për arsye se për ndryshe, aeroplani ka shumë probleme me stabilitet dhe me drejtimin e ti pasi që të ngritesh. Do më thomi maj që ata që tha qendrën e gravitetit, në dy onë me qenë, sa litra kerozini ka? Që tha 30 minuta rezervë në duhen. Po, kjo faktikisht në kraht ti janë për 4 orë, fluturim. Okej. Sa për bje 120 kg. Në të vërtet me kilogram është, dhe më thënë litra me kilogram, e din që nuk është njëjta njësi. Po, se litri me kilogramit në dy dalojnë. Po. Një litër, dhe më thënë, i ka 0.72 kg.
benzin, kerozin. A për të harxhën, sa për harxhën, se namaz parën vesë, sa për harxhën kjo vëlla? Harxhën, harxhën. Një pilot, jo, po, pas në lezu, po mdoke që cyri Prishtin, arblanë të mdhajt uthtarve, i harxhën dikun 16.000 kg. Oshë të mundur, nuk e kam lëve. Po, po, fëshi e madhe. Varët, edhe shfa shpecije ku... Pse mritën e arplanat me lartë? Arplanat e uthtarve. Përshkak me kusy kerozen? Përshkak të mungesës rezistencës atje. Po, për arsye se shtypja e ajrit është më e ullët. Më e ullët. Sa më lartë, dhe më thënë, prej tokës, në të vërtet, shtypja e ajrit zbret me proporcion eksponencial, dhe më thënë, zbret, sa më lartë që shkonë. Okej, për sa? Për shemë 100 metra ose 1000 metra? Aja është temperatura, dhe më thëmë për 1000 hapa, temperatura zbret 2 gradë Celsius, dhe më thëmë 1000 hapa lartë, 330 metra, zbret temperatura. Për 2, është 30 gradë, bot 28, 26, dhe në minus. Po. Tërka që të shtypja ajrit nuk shkon në njërë linare, mirë, po shkon në njërë eksponenciale. Po, dhe me thonë, në 11.000 hapa, duke që është 1.4, duke që është 1.4, nëse nuk gaboj. Qëfar temperaturë, përshemë në 2.000 metra, sa është temperaturë atje? Ta një varet sa është temperatura në tokë. Po, se na kemi përjetu minus 50-60, ku ta shenjak, mu flakru. E po, aja është, dhe më thonë, 11 km është 56, dhe më thonë, aja është pjesa e troposferës në të vërtet, aty është edhe kufiri troposferës me stratosferën, ndërkaq ose me mezosferën, nëse nuk ka vite. Mirë, po, këtu poshë, dhe më thonë, mund është me logaritë edhe vetë, sa është temperatura në tokë, 2 gradë, dhe më thonë, për gjdo dhe Brenetit edhe Amelis mu bo pilot në tardhmen. Kësi, kështu e me plan sportiv? Unë e kisha përshëndet nëse këta dojë mirë, po unë nuk do t'ju imponaja. Ajo është dhe dëshira e tyre personale. Nuk ju imponaja. Vishbe thonë, s'pedim, shka me bo, shka me thot i thu po, a? Nuk do t'ju kisha thonë as jo. Kjo është dëshira t'yne. Që sa, që ja 3 ditë s'keni pa që si njërë, ja? Kur mërë? Që shpëndu, ka të sonë të biseta? Shumë mirë. A harrova që jeni emision, se në fillim u do këtë e shisha që e kini stres që, normal. Bëjë mabet për qef, daj hobi tjetër, a keni Fatime? Mjaftën, mendoj që aeroplanin doshta kam edhe tjera që nuk po më kujtohen, ma rami, po mjaftën aeroplanin, për mu. Dhe e stë kiku. Helikopterja, a këtë thonë e hartë të përvoj helikopter? Jo. Jo, nuk e di pëse. Shka s'ma më shtynin, bërë diqysh të thomë helikopterja, diqysh të doku stabil. Jo, edhe helikopterit janë stabil, mirë, po ndoshta prej asaj që prej kur kam qenë e vogël e më dhe në kompatë aeroplan që jelë, edhe më kam betë aja dëshirë, nuk më ka shkumendja për helikopter. Akrobacioni më aeroplan, a këtë përvoj? Nej... Pirojet në sand, jo. Trajnime duhet të të bësh, mirë po trajnime të rindiko normal, ato janë pjesë, faktikisht edhe e trajnimeve dhe pjesës praktike. Ti duhet të jesh i pregaditën, dhe më thonë me sy mbyllë që thojnë, që nëse aeroplani e humbë stabilitetin, ose shpejtësia ti është ta që vogël, sa që fillon dridhet, ajo gjendje që quhet stall, dhe që shumë shpejt, dhe më thonë mundet më rrotullu aeroplani dhe me qeni pa kontrolushëm, ato krejtë duhet t'i ushtrosh. Edhe kam ushtru, po, kam ushtru. Edhe për piruet, e më rrotullu dhe kështu? Jo. Ashtu jo? Jo, ajo, jo. Jo, jo, s'po thëmë që e keni bo, po, jeni të përgatiti që mund më ndodhë dhe ajo? Ajo mundet më ndodhë, po, ajo mundet më ndodhë. Mundet më ndodhë dhe në shumë të në rasteve, tash, ajo varët krejtë, sa ke ushtru? Sa... ke ushtru edhe me instruktorin, sa ke ushtru edhe vetë, unë shumë shpesh bëj ushtrime tila, vetëm sa më sti harroj ato reflekset, sepse ato të nevojitën një fasë kur nuk ke kohë më ndej me mendu. Dhe me thonë janë gjana që duhet t'i dish përmensh gjdo sekund. Nga një herë edhe një milisekund, do shta është i rëndësishë. Babi me siguri ishë gëzu. Po. Që i bo edhe pilotin. Nona, shka të thëtë? Mo që i ka je me hequ havas? Po, e vërtet është, po, e vërtet është, në fillim, po, më ka thonë mirë, po, nga jo, kam të ashtë punë, vërtet edhe dëshirë, ndështë ta, që mos më frigu nga lartësia. Edhe ajo,
nuk e ka marrë ende, për arsye se nuk ka marrë në Kosovë me aeroplan, mirë po i kam premtuar që kur të vi, do ta shëtis me aeroplan. Fëmijët e mi i ka marrë. Fëmijët e mi i ka marrë. Brenet e hyp në aeroplana? Po. A pështut? Po. Së tu të hiqë mi marrë të vita? Jo të dytë për njerë, vajzën edhe djalin damas. Burri a o i hyp në aeroplan? Jo, ai jo, dhe mendoj që ka të drejtë, për arsye se ai është më i kujdesshëm, edhe thotë çka nëse mbytemi të dytë. Kështu shko ti? Po. Jo, ai, në vërtet ai edhe u shqetësu në fillim, ai shqetësohet, po, zakonisht merakuset shumë për mu. Sidomos kur shkoj me fluturu, mirë po... Nuk e di... rrezik ka gjithë kontë. Interesant, ta pa është grumë ku, që atje për mire, kumër? Interesant. Fatime vetëmia, të pëlqen? Vetëmia. Nga njerë, thamë unë, jam vetëm, po nuk jam e vetëmume. S'ni është vetëm, kur je vetëmuna, po? Jo. Gjithmonë gjej diçka, ose lexoj. Shka më nërhatë bëkshim bëna pak. Lexoj, dëgjoj emisionën ndryshme dokumentare. Të ndryshme, tematikave të ndryshme. Neva, për në këshyrë në herë oksigenit? Po. Pse? Cila është arsyeja që është interesant edhe mendimi i një përreshe, pilote, grëbëtëqare? Pse në këshyrë neve? Është emision edhe arktus edhe edukativ, qka më pëlqen shumë. Ka misafir të lojeve të ndryshme, të profesioneve të ndryshme, nga cilët ne gjithë mund mësojmë. Qfar misafir të pëlqenë ty kur ishe në oksigen? Artë, politikë... Të gjitha lojet, gjitha lojet. Nga se cilin, nga ata mësën. Dë gjënë të shka? Po. Një njëri, një jetë, një botën veti? Po. Ftesën kur thira pranove me dilema, me qefë, me përgjithsi? Me përgjithsi edhe me knaci. E pëse përgjithsi? Kërë i e profesionist e ti? Përgjithsi, për arsye se fjalla ka pesh shumë, dhe tani nuk e dija ku do të fokusohemi, a do të fokusohemi të mjekësia, apo do të fokusohemi të aviacioni. Pak mjekësi, pak hobi, pak familje, pak për Kosovë, edhe që? Në cilën pjesë unë i më ma mirë të mjekësia, apo për aviacion ku folëm? Ajo që është pasion një imi që nuk ndalëm edhe gjithmonë një thëmë edhe njerëzve ndalëm nëse vazhdoj të flasë edhe nuk e vrej vetën që po flasë shumë është aviacioni, është diçka që mu fascinon edhe teoria edhe gjitha ato mënyra se si funksionon aviacioni, si fluturon aeroplani, dhe më të ligjit e fizikës, ligjit e matematikës. Efekti Magnus është atë të kratë, efekti Magnus. Që pështimë të ajo për shumë interesant. Po, është edhe ligji i Bernullit në aviacion që shumë, dhe më thënë ajo, shtresat e ajrit në pjesën e sipërme janë me një shpeci tjetën se sa në pjesën e poshme të krau të aeroplanit, edhe pasaj shtypja me e lartë, shtypja edhe e ullë të lartë e bënë që aeroplani më thënë me ngritë, po. Mirë po edhe shumë gjanët cilat ndoshta unë i kam su edhe për para dhe në geografi, nuk kam qenë e vedishme, kur kam su për aviacion, për teorinë e aviacionit, kanë qenë edhe shumë atë qarta për mu. Për shumë dhe harta, si hartë, harta geografike, ne dim që toka është e rumbullakt. A ishë unë kështu të vetë, a ishë prej mabra e rafshë që pëthojnë, për janë planit? A se shë rafshë toka? Po ti ke... Ke më thume e roplanove. Po, po, ku më thume onë edhe... Dhe harta... Mandej, mirë po harta është... Po dhe nga kemë po në gjyde. E ta shprovo atë letër, ta më shtjelësh një glop. Nuk përputhet. Jo. Dhe më thonë që të gjitha harta cilat ne i kemi, nuk janë shumë precize. Në aviacion përdorën harta tjera. Dhe më thonë projekcionet tjera, shpire projekcioni Lambertit, Mercator, edhe ato janë deri diku, në të shta për një region caktum, që janë sakta. Në më thonë aviacioni sigurisht që i ka tjera, se hartën e kemi shtrin letër, kemi që në 2D, dhe me zonë gjersilja dhe ljartësi, aja është 3D toka. Po, po, ato janë tjera harta, tjera projekcione janë. Ti gjithmonë e din kuj, kur je në orplan e din në cilin pozicion, njën pike në rëndesës në tokë e kia, po, dijet, masin atë.
Po, e din. Tash ka sisteme shumë GPS-it sofistikume në të vërtetë që e din saksisht ku je. GPS-it, cila detyra GPS-it, se ne andim këtë fjellë, e që jesim në prakfiza, ka kusht të dijim? Global Positioning System janë 24 satelit për ta ditë saksisht pozitën e një objektin tokë, ajo objekt duhet të marrë, dhe më thënë, reze ose valë nga 4, spaku nga 4, dhe është, dhe më thënë, intervali ose toleranca është dhere 100 metra. Mm-hmm. Mirë po, edhe sot e kësaj dite, për kunder asaj që përdore GPS-i, që përdore në shumë mjetet tjera elektronike, ti si pilot je i obliguar me pas në letër, dhe më thënë, hartën me vete për të të rajshë. Fatime, sa ke qëndru mas shumë të në ajer? Dy ore gjys. Dy ore gjys. Ma dhe duhet pa tjetër zbres, për ashtu se nuk ke karburant më shumë. Po, se i hidhe 30 minuta rezervë, po ato ti më si për dërkur. Nisësh nga Zyriu, zakonisht. Ku atëron? Niko, jam nisë nga Zyriu, tash jo, për ashtu se Zyriu është i komplikum, në të vërtet është aeroport shumë i madhë. Edhe për aeroplan të vegjel e ke vetëm një interval para dite dhe pas dite. Okay. Më thonë, 2 ori ke, edhe duhet 24 orë për para me thirë, duhet me siguru slotin, edhe i ke 15 minuta a fatë, që dhe më thonë, vetëm në atë ku kur e ke shkru në të vërtet, me Ungrit, edhe pra pas dite më këthy, janë aeroporte ma të vogla, në afërsit Zyriut, është shumë ma letë në të vërtet, sepse mund është me shku mënyrë spontane, është që aeroplani është i lirë, nuk është asë një pilot që ka shkru emrin, ose për me flyturu dhe mund është me shku papër. A këthe është netë njëti në aeroport? Po. Gjithmonë njëti? Po. A e dalë në herë jashtë Zvicrës? Po. Po, dalë edhe jashtë Zvicrës, Gjermani, Austri, po. Problemit aeroplani është se ti nëse parkosh dikun tjetër, ndo një aeroport tjetër, atër do të pagush aty, kështu se kështu pagun në të vërtet, mirë po ti pas e do të këthejsh në shpe. Ajo është baza, dhe më thënë qendra është aty. Për di që logika është më këthy aty, se e ki veturër jashtë. Ta shpërbojmë do pytje pak edhe më nashtë të kota veç të adiv, sa kushton një flyturim me i pagu, se këta berë përqera, ti s'ki do është me bletë tonën, apo? E vërtet, po. Ashtë shtrajt një flyturim për kuriozitet ta kemi? Kofjet atila më duket 500 franga, 500 euro për një orë, mirë për nuk jam e sigurt. Dhe më thënë edhe për ullëtar tje, po ka shumë që i bëjnë durata njerëzve. Hajë që i bëjnë, hajde të shvetis. Po, po. E me bëjnë nuk shvajnë. Dhe vetë në arplen një ti që për shkall. Ato nuk e di, ato nuk e di. Me punu, mi gjujtë njerëzve, hajtë shdrëp që të hecë. Atila më zdit? As pak. Qëfar energjia në asjelë të jekështu të butë krejtë qëtë? Si gjithë morë, shumë pozitive energjia e oksigenit. Pa, jo, në ashtove ti, në kemi energjin tonë, po ti e zbute edhe ma tepre, bon edhe ma pozitive. Faleminderit. A kemi në një faliste qëtu që i plëtësëm, zdi, a ki po, për të bëna me të kujtim. Jo shqiptari me i madhe gjitha kore, politikani me i madhe, sportisti, këngëtari. Unë të kisha lutë për një kompromis. Unë do t'i them 5 emra, edhe mandej t'ju lo shikuzve t'i kategorizojnë edhe t'ju dhe më dhënë cilin kategori cilët emra. Unë i kam 5 emra. Ku ke përgatit, dhe më thonë? Pak. Po t'ashtë kemi po, unë e pytje t'a vishë emra. Unë do t'i them emra dhe mandej t'i kategorizojnë dhe më dhënë cilin kategori hynë. Eho. Ato janë, emrat janë Skënderbeu, Anton Qeta, Bekim Fehmiu, Fadil Vokri dhe Rita Ura. Skënderbeu, Anton Qeta, Bekim Fehmiu, Fadil Vokri, Rita Ura. Papa! Ta shi, shqiptori, okej, politikanë s'ke përmenë, sportist Fadili, Rita Pishtim të Konktarët, Anton Qeta, pa, pun të madhe ka bo Anton Qeta. E vërtet? Pa, Anton Qeta Zekreja Cana, qëfar grupi, të ta bisedojmë edhe pak se mund lënë përshtypje shumë iniciativa asaj kohër. E Antonit me shok. Po, me sadi unë ka qenë iniciativa e parë, e cila është marë ndë njëherë në historinë e popullit shqiptar. Po, pra e mëno qëfar pune e zërshme, edhe që farë pune e rëzikshme, edhe në kohë të rëzikshme, se në kohë të okupimit ka ndodhë kjo. Qikat e Antonit e përcjellin shpesh oksigenin, se edhe shkryin ka njëherë, lumju për babën.
Donika dhe Agata. Po. Që më shpaniri, ha? Interesant, ha? Fative. So jenë, kina më rritë që tash? Një të rrëdhejsh, më thoi që tash jemi përbi të syri. Veç bise, a, me gjithë pjesën e parë, a, okej. Okay. Që, a mërzit është nëherë, vla, di po mërzit nëherë. Si njëri, jo, ishtu kesh tyra. Jo, nuk mërzit e më... E kone dhe që shtonë Kosova Zvicrat ka bo. Unë gjithmonë mendoj, unë gjithmonë mundohem të amarë anën pozitive. Okej. Okay. Anën pozitive, nëse dikush në kështë... Ta zëm të lumëtoria. Qka është alternativa nëse nuk je i lumëtur? Ti do më thonë, ti vetëve ti ju duhet të punosh për lumëtorinë tënde. Në qarë forme, që shmi janë njësë, ku mi marë guzimin, Fatime. Pse imi të zhgënynë në këtu në Kosovë. Ja, ja, pritojmë edhe mi janë njësë një rrugë drejtë lumëtorinë. Shpresa nuk duhet me humbë korë, në të vërtetë, unë kam vetëm një mekë në të vërtetë që thotë, e i vetë miras ku shpresa humbë e para është aeroplani nëse ke probleme me aeroplan qëllë. Shpresën nuk duhet asë njëherë ta humbë njëri ju. Qëka është alternativa e asaj? Për më lëmë përshtypi që ke fjallat cilë është alternativa e lumëtori, s'ka? Ose e pa lumëtori, po normal, qëka është, po. Gjithmonë e ki këtë disponim, gjithmonë e manë kështu vetëra. Unë gjithmonë besojnë në të mirën dhe në pozitiven. Edhe ajo tërhek, ligji i gravitetit e tërhek të pozitiven. Mjeku i mirë pojnë të shërën me fjallë. Është të vërtet? Qësh është që kja vërtetune? Se është që ashtu, po di qësh pse ndodhë që kja? Ka publik... Duket që ka dhe publikimet tila, cilat të regojnë sa është e rëndësishme fjalla e mjekut, sepse ajo është ka këtonë një fanyre dhe sugestion psikologjik. Po, ka mjek që të flakën, ta që pas ke la dur ti, ku, ka dole për sa ula, jes, ka gjonë ty. Ku. Qështë preferën ti, qështë ja komunikon rezultatin e analizave dikuj, për shemë, të njëse dhe bashkë mirë është me qëtë punë. Ato, matë keqën e la gjithmonë për fundë. Dhe me thonë, munduam, nëse të regoma një shembol, për shembol është një tumor marker ka dalë i rritun, ta zëmë është lera dhere një 10, dikujt i ka dalë 15, edhe nëse është hipokondër, me të vërtet është problem. Atër i thonë, ta përsërisim, nuk është aq e lartë sa që është indikative për një tumor. Sepse, po t'i dish interpretimet e këtyre rezultateve, me thënë, sa më e lartë që është vlera, aq më sensitive është për një tumor caktum, të zëmë. Mirë po, hapi i parë është ta përsërisim edhe njëherë këtë vlerë, ta shohim nëse është ashtu. Luftojmë mi rrëllu. Hipokondria ka plot njerëz, unë jam ndërta. Somatizëve. Po, unë të kisha preferu, mësë me i po në vlerat e tumor markera. Unë ka ti vojtë gjithë, shka diri, thabë edhe gumën dhe kjerit, fryba, lyba, shpinë. Për shumë e keqë o kjo hipokondë, vishë të vetë rrë dhe të lezuin, po doktore gjysë të lezu për i vezvese. Vishë gjysë e një kom shdo në shune? Po për atë arsye kom pasë edhe, dhe me thonë në fillim që më pytje, cilën tem kom pasë ma dëshirë, ma pak dëshirë kom pasë mjekësim për arsye se tije, ndoshta shumë i pregaditun, edhe ma i pregaditun dhe raste, dhe ke lezu ma shumë, dhe me thonë që taj e boni doktore gjysë. Valla ta kom shtoshë, edhe ja 200 njatë gjumë ja këthej vasit, pa gjumë, se i thashtë i këmë kalumë unë e vetë të sene, ja gjeta i loqin, që gëzu shëbë e ki, gjithë ditë nga në proklarë. Mje ku ndihmanë, dhe me thonë shërën me fjalë, po mirë, po jo vetë me fjalë, thonë e është edhe terapia, mirë po karën si shumë të madhe, dhe me thonë për psiqike në pacientit, fjala e mirë, e mjekut edhe qëtë su se ka jasa kënish ndikim të madhe. Mjeku i mirë, unë e thëmë, duhet me ditë, me pytë, mi pytë pacientin shumë, mi provoku. Mi thonë, sheqerin, kjo thëtë e kom nërë, thëtë pobra, a për të shkojnë flokë si onë, ashtë se pacienti rënë. A i thëtë po, për më shkojnë, thëtë e për rënë, se s'ka lidhje. S'ka lidhje kjo me sheqerin. Po për daj për dhe mjeku du të me bo shumë pytje. Jo, mi vetë pacienti ku për dhama i qëtoj, aja, a mi rajtë, mi mashtru, që atë janë zërë diagnozën mirë. Jo, shpetë e shpetë, hajde tjetëri. A preferohet edhe në Zvicër dhe në 40 minuta kontakti me një pacienti mjekut. Ku ka dhe për 5 minuta, ku dhe mishtu, hajde përse mirë bollo. Në Zvicër është 15 dhe 20 minuta. Apo, unë këmë litru që është 30 dhe 40. Kontakti mirë, po ndoshta dhe ajo pjesa sa meret mjeku me atë pacient pasi, që të shkon pacientin, ndoshta bënd 25-30 minuta. Fatime,
Unë për të falenderoj, nëse kemi edhe diçka për mendoj kemi. Sa dushme se enciklopedi, edhe Havës ne i bën të falë Havës. E ke vidi shoqet për bashkët, Hava Kurti, Kastishja, që e manë emisionin e Radio Oksigen. Edhe, ku të vim në e herë në Zvicër, në ajoni për njështë, zi apidin tash, sa keq ju ka ndodh juve gurbet qarme që një hek vizat për Kosovë. Sa keq për ju. Pse? Pa e garbe, boj. S'kemi mu viza. Ta është vishë ku ta shë fatime në... Ajo është... Ha? Analizat! Ajo, bënë bërë papore që ty në bre. Ka e ti kini i fri. Vishë shkonin në cërri, 2.000 euro të botë harplari. Besa Fatimi është qasi, që mi thonë bre, frajer. Qasi zoje që e vishë, jep një gjokin, ju që në rezultate për cërri. Kur ta shë fatime në cërri, ti thumë, përshëndet doktoresh, vas? O, më thotë, të kumë përzime në e këndë. Po, më e gore, se Fatime është edhe humaniste. Edhe këtë drejtime di, po më siguri që s'ki qefë më përmenë, përshka këse i humë vlera mas në e humanizmit. Fatime janë ndimon shumë, që ka që pëthamë, atë e përshëm drejtë. Fatime në një orë e gjysë bisede pas këmbo, unë për veti u këna që amurëm këshilla pa pare, zotit rujtë, rënëf shama shumë, Nelt, masi që e ki edhe pasion, edhe oksigeni gjithmonë është i hapur për diaspor, kuptohet, për njerëz edhe që na inspirojnë, që na ndimojnë, dhe që flasin edhe për jetën e tyre, së është edhe knasësi, sigurisht, një të regu sukseset. Faleminderit shumë, ishte knasësi. A këshëve të halo, që ki heki dertë. Jo, nuk ishte as pak dertë, ishte knatësi. Jo, për thëshe përgjithësia si po profi. Për mu e konë shumë mirë. Faleminderit shumë, faleminderit gjithëve. Brenet, sa shëpja dhe nënës, qëfar note me prezentimin e saj? Një dhe në dhejtë. Një mëllë. Një mëllë, ku kërë i faleminderit, bashkësh. Shikus të ndërruarë. Fatime Berisha i meri, do më thonë u bindet fil me emenet, me ndëmbi emna që është shqiptare. Ftyrë një apat shqiptare, zotë një lykin po, biseden profi. Krenari për ne, krenari për gjdo qik që është e sukseshme si Fatimja. Edhe ato që si në sukseshme, tha, nuk e humbim shpresin, s'ka. Mundohu të bësht mundurën për të arritur të e pa mundura. I përstërisht, ta një të Fatimes, mundohu të bësht të mundur për të arritur të e pa mundura. Edhe realizohet. Jetoj e ndrën, kjo është. Ti e jeton ndrën, ti nuk e ndrën jetën, a? Ti e jeton ndrën. Të gjithë duhet ashtu. Ajo është këshila, apo si ta quje imja. Jetoj e ndrën, mos e kallo kuën vetëm duke ndru jetën. Tash mas Fatimes vjen ullet Arbeni këtu, adoruhët për Arbeni, tash bre. Pa! Oksigen, Fatime Berisha i meri, falimderit, Fatime. Zotit rujt, falimderit shumë, dhe falimderit që i e shqiptarët, në jim kërnarë dhe na. Falimderit që dhe. Fala diasporës. Shikus të dërët, ka i me pas falimderit.